Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të njëjtë në orën 21 në këtë bisedë të drejtë për drejtë, e cila e ka nisjen e saj, megjithëse duket sikur është një bisedë e cila vazhdimisht ka qenë në qendër të vëmendjes në 2 muajt e fundit, e ka nismën e saj nga dita e diel, data 19 nëntor, kur fillimisht Antarësia Socialiste e Tiranës dhe më pas Dega e Partisë Demokratike të Tiranës kanë zyrtarizuar 2 kandidatura. Në të vërtetë Partia Socialiste duket se është një pak më avancuar në kandidaturën e saj për kandidat në bashkinë e Tiranës, kryetarin e Partisë Socialiste zotin Edi Rama, dhe njëkohësisht i është përgjigjur pothuajse në të njëjtën ditë dhe kryesia e Degës së Partisë Demokratike të Tiranës, e cila ka kërkuar zyrtarisht nga forumet e kësaj partie që Sokol-Solldashi, ministri i Brendshëm, të jetë dhe ai kandidati konkurrenti i Partisë Demokratike ose ndoshta i koalicionit djathtë përballë kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama në Betejën e Tiranës. Në të vërtetë debati sotëm do të jetë i ndarë në 2 pjesë, një pjesë që lidhet me zgjedhjet që me sa duket dhe përmes zyrtarizimit 2 kandidaturave kanë startuar tashmë de facto, pavarësisht se zyrtarisht do të marrin rrugë në fillim të janarit, si dhe për diskutuar mbi betejën për Tiranën dhe me 2 kandidaturat kryesore që do të përballen në kryeqytet. Për herë të parë në 14 vjet zgjedhje lokale kryeqyteti ka vendosur e ka rritur mjaft nivelin e përfaqësimit të tij, ka nga njëra anë është kryetari i Partisë Socialiste dhe natyrisht figura më përfaqësuese e koalicionit të majt, përballë tij është ministri më i suksesshëm i qeverisë Berisha, si dhe një nga politikanët me rritjen padyshim më evidente në 3 vitet e fundit brenda së djathtës. Për diskutuar mbi këto probleme, pra sikurse thash mbi situatën për zgjedhjet dhe më pas për konkurimin në Tiranë, kam ftuar 4 personazhe të njohur të jetës politike si dhe të mediave në Shqipëri, duke nisur që nga zoti Bamir Topi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në kryetari i kësaj partie, mirëmbrëma zoti Topi. Zoti Ben Blushi, sekretar politik i Partisë Socialiste dhe deputet, mirëmbrëma zoti Blushi. Zoti Andi Bushati, drejtuesi i emisionit Zonë e Ndaluar, mirëmbrëma, dhe komentator politik zoti Bushati, si dhe Skënder Minxhozi, kryeredaktor i revistës Mapo, si dhe një nga komentatorët e njohur politik. Mirëmbrëma zoti Minxhozi. Sikurse thash, janë këto 2 temat në të cilat do fokusohemi gjatë debatit sotëm, por po e nisim me material të shkurtër, i cili risjell edhe një herë në vëmendjen tonë pikërisht temën e debatit. Shqipëria duket se ka hyrë në fazën e fundit përgatitore për zgjedhjet lokale, që sipas të gjitha gjasave do të zhvillohen në datën 21 janar të vitit të ardhshëm. Tentativat për një shtyrje të zgjedhjeve kanë dështuar dhe presidenti pritet të dekretojë datën e mësipërme në javën e parë të dhjetorit. Por pavarësisht fushatës që duket se ka startuar, ka ende mjaft pikpyetje që është e vështirë të ndash nga njëra tjetra. Opozita ka vendosur një seri kushtesh që nuk lënë ende të qartë të kuptohet nëse janë ultimative për të marrë pjesë në zgjedhje. Data është konsideruar problematike pasi koincidon me atë të zgjedhjeve në Serbi. Ka mjaft komente lidhur me kushtet e motit në atë kohë dhe mundësinë për të zhvilluar zgjedhjet normale, si dhe pika të tjera që vijojnë të mbajnë peng vëmendjen e publikut. Jashtë kësaj, duket se 2 forcat kryesore kanë zyrtarizuar kandidatët kryesor për kryeqytetin. Partia Socialiste ka votuar për një mandat të tretë Edi Ramës, kryetar aktual i bashkisë dhe kryetari i Partisë Socialiste, duke e parë atë si kandidaturën kryesore dhe më adapte për sukses në kryeqytet. Partia Demokratike pritet të zyrtarizojë Sokol Solldashin, ministri i Brendshëm, deputet, një ndër ministrat më të suksesshëm të qeverisë Berisha dhe padyshim politikanin me rritjen më të madhe brenda së djathtës në 3 vitet e fundit. Përballja e tyre e ka ngritur për herë të parë Beteja në Tiranë në nivelin më të lartë që ka njohur në këto 14 vjet të zhvillimit të zgjedhjeve lokale të lira në Shqipëri. E pra ishe ky material filmik i cili fokusohet në debatin që do të kemi sot studio, po kaloj menjëherë në ballafaqimin me të ftuarit. Zoti Topi, a është e gatshme Partia Demokratike dhe padyshim dhe koalicioni djathtë, besoj që ju mund të flisni dhe në emër tyre për të përballur zgjedhjet lokale? Në shkuptim është e gatshme. A është e gatshme? A i keni marrë ju gjitha masat? Dhe jeni të bindur që tashmë keni mbetur vetëm për të hyrë në fushat elektorale? Natyrisht që Partia Demokratike jo vetëm është e gatshme, por këtë terren e ka përgatitur me kohë.
dhe nuk duhet të kaloj me njëherë në kampi kundërshtar, po duhet patjetër për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje të rëndësishme. Më duket sikur kampi tjetër nxjerr 1000 pretekste, duke dëshmuar që nuk është gati. Them Partia Demokratike ka qenë gati sepse jo vetëm vjen mbas një fitore të rëndësishme në zgjedhjet politike të vitit kaluar, por menjëherë mbas marrjes së pushtetit u tregua shumë e predispozuar për të krijuar një terren të ri politik, demokratik, për të krijuar terrenin e reformimit të kodit zgjedhor, që e predispozuar për t'u përgjigjur dhe thirrjes së presidentit në dhjetorin e kaluar, dhe vazhdimisht deri në këto momente që po flasim, jemi të predispozuar për të dalë nga ky handicap në cilin jemi futur për shkak të opozitës. Gjithsesi do shpresoja që t'i shmangim debatin teknik për arsye se shumë nga shikuesit ndoshta nuk janë të fokusuar mirë. Zoti Blushi, a jeni të gatshëm ju si Parti Socialiste dhe si opozita majt për të përballur në zgjedhjet mundësisht, sipas mundësive duhet jenë në datat 14 ose 21 janar, megjithëse presidenti ka fokusuar datën 21 në prononcimet jo zyrtare? Sot që flasim, ne kemi gati 1000 kandidat për 307 bashki dhe komuna në gjithë Shqipërinë, ndërkohë që PD-ja s'ka asnjë kandidat të shpallur. Janë kandidat zyrtar të shpallur? Padyshim janë kandidat që ekzistojnë, të zgjedhur nga strukturat e Partisë Socialiste, dhe gati 3 apo 4 fishi i tyre, pra rreth 4000 janë kandidat të aleatëve. Dhe kandidaturat tona janë pothuajse publike, përveç ndoshta hi dhe zotin Olldashi, që akoma nuk është kandidaturë zyrtare, PD-ja s'ka asnjë kandidat. Që thotë përgatitjet tona janë shumë më afër zgjedhjeve. Po pavarësisht nga kjo është çështje strategjisht të brendshme. Ne jemi të gatshëm për zgjedhje, e kemi thënë çdo ditë, sigurisht e kurzuar kjo me standarde. Që do thotë? E kurzuar me mundësi për të patur zgjedhje në parametra të arsyeshëm, në kushtet tona, zgjedhje të cilat garantojnë se për partitë politike do ketë mundësi që të zhvillojnë një fushat normale në kushte përshtatshme, do ketë mundësi për mobilitet zgjedhor, sepse nuk mund të bësh fushat nëse shkon në një fshat ka 300 votues, nuk arrin dot të vijë asnjë votues për shkak edhe të motit. Zgjedhjet përshtatshme nëse votohet në një ditë kur në 300 votues që mund të ketë i fshat, asnjë prej tyre nuk ka mundësi të arrijë qendrën e tyre të votimit, sepse fshati është nën 2 metra bor. Zgjedhjet përshtatshme nëse ka lista, dhe kjo është themelore. Sot që flasim, nuk ka lista në Shqipëri. Në vitin ikum nga zgjedhjet e vitit 2005, me 2.8 milion zgjedhës. Jemi jo më larg se 45 ditë nga zgjedhjet në afatin zyrtar të tyre, në Shqipëri nuk ka asnjë zgjedhës. Përsa kohë që nuk ka lista zgjedhësh, nuk ka zgjedhës. Dhe sot që flasim, nuk ka komisioner. Pra, nuk ka njerëz të identifikuar, dhe të trajnuar, të cilët do të mund të numërojnë votat tona. Sepse ky afat është shkelur që në gusht të këtij viti, kur gati 50.000 komisioner që parashikohen sipas ligjeve të fuqit numërojnë votat e gati 3 milion shqiptarëve, do duhet ishin trajnuar. Komisioneri nuk është njeri i cili del sot nga shtëpia, shkon nesër në qendrën e votimit dhe numëron votat. Komisioneri është njeri që duhet trajnohet, apo jo? Se nëse nuk trajnohet, nuk di, nuk njeh procedurat e ligjeve në fuqi, ai nuk ka mundësi dot të performojë, pra të zbatojë detyrimet ligjore. Këta njerëz sot nuk i kemi. E vetmja gjë që kemi është presupozohet se kemi një datë zgjedhjesh në datën 14 deri 21 janar dhe kemi një vullnet, për mua dyshim të Partisë Demokratike, për të hyrë në zgjedhje pa asnjë standard të zbatuar. Kjo është situata që duhet të bëj një pyetje nisur. Kjo është situata në cilën jemi, ëh? Jo, duhet të bëj një pyetje nisur nga fillimi i analizës tuaj. Ju thatë që do të hyni zgjedhje ose do pranoni të bëni zgjedhje vetëm në rast se kushtet klimaterike do të lejojnë që nga 300 votues në një fshat, paktën një pjesë e tyre të shkojnë në qendrën e votimit. Meqense zgjedhjet shpallen 45 ditë para, si do bëni? Nuk do hyni zgjedhje apo do mbeteni peng se nuk mund të parashikohet moti 45 ditë më parë? Absolutisht. Ka një afat ligjor
sipas cilit presidenti i Republikës duhet ta shpallë datën e zgjedhjeve jo më vonë se 75 ditë përpara ditës fundit kalendarike kur mbaron afati i zgjedhjeve lokal, që është 20 shkurti. Nëse nga data 20 shkurt zbritet 75 ditë poshtë, shkojmë rreth datës 5-6 dhjetor. Po java para dhjetorit. Java para dhjetorit paka shumë, dhe presidenti ka bërë qartë që deri në këtë datë ai do i lërë kohë partive politike për të negociuar për datën e mundshme dhe për parametrat zgjedhor. Po ju them shumë qartë që nuk ka asnjë opsion nga ana e Partisë Socialiste, aq më shumë e opozitës në përgjithësi për të bojkotuar zgjedhjet. Ky opsion ka rënë që pra Partia Socialiste do hynë në zgjedhje. Absolutisht. Ky opsion ka rënë që ditën që ne nënshkruanim marrëveshje me Partinë Demokratike për 3 element që akoma nuk janë zbatuar, por gjithsesi në 30 gusht të këtij viti. Po. Pra nuk ka asnjë qëllim opozita, se s'mund të ketë. Nuk ka opozitë në botë e cila hyn politik për të mos hyrë në zgjedhje. Normalisht çdo lloj qeverie është e interesuar të ketë një datë më të përshtatshme zgjedhore për të pasur një bilanc politik më të mirë. Opozita nuk ka gjendor. Opozita, më falni, nuk ka mundësi të ngrejë pagat apo pensionet dhe të presi që në datën 1 shkurt apo 1 prill pensionet dhe pagat të rritur dhe njerëzit gënjehen të votojnë për qeverinë. Opozita nuk ka mundësi të shtrojë rrugë. Qëndrojmë pak të standardet, sepse pas do i kthejmë. Pra duhet të them që hyrja në zgjedhje është detyrim kryesisht opozitës, sepse ne jemi në politik për të ardhur në pushtet. A keni shpresë që data e zgjedhjeve mund të shtyhet? Unë besoj që data e zgjedhjeve do duhet shtyhet, do të shtyhet, më fal, ta them pse, sepse nuk ka asnjë element që garanton zgjedhje të lira nga data 14 janar deri në datën 21 janar, që është afati ligjor, jo kushtetues. Po. Zoti Topi? Në fakt kam pa një pozicion mjaft kontradiktor të 2 personazheve të cilësuar, që është nga momenti kur u detyruam të futemi në negociata. Një pozicion shumë paradoksal i zotit Rama, ndërkohë që unë dhe zoti Blushi dhe të tjerët, kolegët e tjerë, ishim në negociata, natyrisht të vështira dhe delikate, zoti Rama thonte në mënyrë konstante që ne nuk futem në dialog me Partinë Demokratike. Pra, mendoj një paradoks i cili u vërtetua dhe më vonë, që Partia Demokratike dhe Partia Socialiste e realizuan një marrëveshje. Jo në të njëjtën lij ka qenë në mënyrë konstante në fazat e para zoti Blushi, i cili duke qenë pjesë interlokutor në bisedime me Partinë Demokratike, tentonte që ta quante dialogun të rëndësishëm. Në fazën e dytë, fazë e cila mendoj fillon në një periudhë 2-3 javë përpara, ndruan rolet. Zoti Rama e pa që po humbiste pozicion nga mos deklarimi për të futur në zgjedhje. Ai deklaron këto 2-3 javë të fundit që do futemi në zgjedhje, ndërsa zoti Blushi ka 2-3 javë që dëgjoj që nuk futemi në zgjedhje. Zoti Blushi pra unë mendoj që zoti Blushi e ka korrigjuar, shinjesën mirë ka bërë, sepse askush tani në prag të shpalljes së datës zgjedhjeve nuk thotë që nuk futemi në zgjedhje. Pra mendoj është një moment shumë i rëndësishëm që tek e fundit Partia Socialiste dhe opozita në përgjithësi kanë vendosur që ta braktisin pozicionin e bojkotit, duke qenë koshient që është krijuar një terren demokratik për të futur në zgjedhje, edhe me ato amendamente që ne shpresojmë in extremis të realizojmë në sallën e parlamentit. Është vështirë të votohet në dimër, zoti Topi? Natyrisht askush nuk mund të thotë që dimri është koha më e mirë. Kjo është arsye që ne kemi bërë ndryshimet kushtetuese për zgjedhjet që vijnë të realizohen zgjedhjet politike në pranverë, duke i specifikuar muajt dhe zgjedhjet lokale në vjesht, duke i specifikuar muajt. Por, duke qenë plotësisht brenda kornizës së kushtetutës, gjë për cilën ne jemi akuzuar në të kaluarën, mendoj që i shkojmë rigorozisht saj date dhe besoj tani Topi ka mbetur tek pozicioni i presidentit, i cili më shumë se kushdo tjetër është garant i kushtetutës. T'ju kërkoj nga një opinion. Po kishit, jo doja të pyesë zotin Bushati. Zoti Bushati, duke ndjekur këtë debat për datën, i cili është në fakt debat që vazhdon, por ka ende një shpresë që në thuajse 1 javë 10 ditë mund të ketë një kompromis. Cili është opinioni juaj? Raporti kushtetues me një kompromis mundshëm forcave politike. Unë besoj se është ashtu si thanë në fund zoti Topi që
çështja tani ka ngelur në dorë të presidentit të Republikës dhe duke ndjekur të gjithë ecurinë se si ka shkuar ky debat, unë mendoj që është e vështirë që edhe njëra palë edhe tjetra të riqet nga pozicionet e veta. Them që nuk ka ndonjë arsye thelbësore sepse në qoftë se do shohim rrjedhën e këtij debati, pozicionet kanë qenë të njëjta kurse argumentat shpesh kanë ndryshuar, lidhur me qëndrimet që mbahen për datën e zgjedhjeve. Por e rëndësishme është që jemi në një fushat dhe duke ditur pak a shumë mënyrën si janë krijuar dhe mundësinë që i ka forcat tona kryesore politike për të luajtur deri në fund pozicionin e të fortit dhe për mos u tërhequr nga një fushat që kanë bërë politike, besoj se do i qëndrojnë këtyre qëndrimeve dhe do i takoj zotit Mojsiu të vendos. Zoti Minxhozi? Gjithmonë për datën, megjithëse duket si një debat që herë resht, herë ristarton, por unë fakt do ta sillja pak përgjigjen pak më herët në pyetjen që u bë fillim, sa gati janë partitë për të ardhur te këtë data. Unë thoya se momenti i përgatitjes si nocion do të ndahen në dy faza. Momenti i përgatitjes forcave politike, pra përgatitjet që ato bëjnë së brendshmi, organizative etj. Dhe kuadri i rregullave sa i gatshëm është një sistem elektoral të përballojë një palëzgjedhje në këtë moment dhe me këto kushte që kemi. Unë do të thoya që po hym në zgjedhjet më problematike, mendimi im, që nga viti 2000 kur proceset paraelektorale përgjithsisht janë negociuar. Për çfarë? Sepse gjithmonë kur janë rishkruar zgjedhjet shqiptare, ka pasur një moment para zgjedhjeve kur është gjetur një gjuhë përbashkët nga dy anët, natyrisht në prezencën e një pale të tretë. Sot nuk e kemi këtë kompromis, nga gushti ky kompromis ka rënë. Sonte po kuptojmë duke parë dhe pozicionet e dy zotrinjve se sa larg janë forcat politike, çfarë po riskojmë dhe se sa dhe drejt cilit objektiv po shkojmë. Për të ardhur tek data e zgjedhjeve, unë do të thoja që vërtet topin e ka nga ana formale Presidenti i Republikës, por unë jam i bindur që Presidenti i Republikës është në pritje ende të një gjesti të fundit partive politike për të korrigjuar të më të mundshme. A besoni se do ketë një kompromis nga ana partive? Në analizën tuaj? Unë do të thoja që edhe mund të ketë, natyrisht do të duhej një ndërhyrje e tretë, siç është dashur gjithmonë këto 15 vjet në Shqipëri. A besoni se mund të ketë zoti Bushati një kompromis të fundit nga partitë përpara kësaj që mund ta shtyjë datën e zgjedhjeve, a besoni se kjo është e pamundur? Unë kam dëgjuar para sa ditës zotin Topi që e ka lënë të hapur dhe këtë mundësi duke thënë që duke i referuar praktikave të tjetra që gjithmonë in extremis arrihen veprimet, por unë realisht e thash edhe një herë që nuk mendoj. Besoj se do i shkojnë deri në fund forcat politike. Në një kontekst tjetër, natyrisht kam folur për mënyrën e realizimit të kuadrit ligjor, duke ekskluduar atë që nuk është në dorën tonë, nuk është e drejtë e jonë, është e drejtë ekskluzive e presidentit. Pra, nëse Komisioni për Reformën Zgjedhore duhet të plotësonte detyrimin e vet për të reformuar kodin dhe për ta paraqitur në seancë plenare, ky moment ka kaluar dhe dje në mbledhjen e kryetarëve të grupeve parlamentare, ne kemi formalizuar procedurat që të kalojnë nga Komisioni i Ligjeve. Pra, praktikisht jemi në këtë lidhje dhe shpresojmë që kuadri ligjor që do t'i shërbente të gjithë forcat politike për të futur në zgjedhje, në të gjithë standardet e pranuara, të realizohet në seancën plenare. Dua t'i bëj edhe një pyetje dy komentatorëve. Zoti Bushati, cili besoni ju se është avantazhi i Partisë Demokratike që të hyjë në zgjedhje ose i mazhorancës në mes të dimrit? Duket se ka qenë e djathta më e predispozuar për të mos ta zhvendosur datën e zgjedhjeve. Është e vërtetë që ka qenë e djathta dhe madje ka insistuar. Ka qenë thjesht për mendimin tim, ka qenë thjesht një llogari e pastër politike, që na fatgjat nuk ka rezultuar e vërtet, sepse po t'i shikosh edhe sidomos komentatorë të shtypit që janë pranë të djathës, kanë ushqyer për një kohë gjatë, por edhe politikanë kanë ushqyer për një kohë gjatë një qëndrim që ta fusin Partinë Socialiste dhe opozitën në këto zgjedhje përpara se zoti Rama të testohej brenda partisë të vet politike dhe përpara zgjedhjeve presidenciale. Kjo ka qenë fryma dhe kjo ka qenë për mendimin tim llogaria që ka bërë kryesisht Partia Demokratike për të hyrë në këto zgjedhje. Është e vështirë për një parti në pushtet. Fakti ishte që nuk qëlloi kështu dhe tani unë mendoj që
Partia Demokratike po i mbahet një qëndrimi i shmangur asaj llogarisë politike që ka bërë fillimisht dhe po i mbahet një qëndrimi që është në përputhje me ligjin që le të vendoset data brenda kufive ligjore dhe le ta vendoset. Zoti Minxhozi, e njëjta pyetje. Unë do të gjykoj se të dy partitë janë duke marrë nga një risk përkatës duke hyrë në këto kushte në zgjedhje. Partia Demokratike është duke marrë përsipër riskun e hyrjes në zgjedhje në sezonin psikologjikisht më të keq për një parti në pushtet. Dihet që elektorati shqiptar tradicionalisht ka qenë i ngarkuar gjatë sinës ftohtë dhe shkon të votojë në kutitë e votimit me një frymë të natyrshme opozicioni brenda vetes, përgjithsisht ky është një trend, nuk është rregull i shkruar, por është një rregull i pashkruar i votimeve shqiptare. Prandaj ka qenë një hile e vogël që gjithmonë majoranca ka tentuar të bëjë zgjedhjet në sezonin ngrohtë përgjithsisht. Nga ana e saj, PS është duke marrë një risk, me sa deklaroi dhe zoti Blushi për hyrjen në zgjedhje, që të shkojë me këtë infrastrukturë zgjedhore të cilën ajo e ndjen defektoze, e ndjen si jo të sajën dhe e ndjen për pasojë mjaft të rrezikshme për rezultatin. Nuk jam i sigurt që dizavantazhet e secilës forcë politike janë automatikisht avantazhe për kundërshtarët. Megjithatë, unë gjykoj që kanë nga një risk secila forcë politike duke hyrë në zgjedhje me këto kushte. Zoti Topi, a mendoni që po merrni një risk duke hyrë në zgjedhjen mes dimrit? Në mënyrë absolute jo, më lejoni që duke bërë një analizë të këtyre zgjedhjeve që po vinë, t'i rikthejmë në retrospektiv shumë shkurt zgjedhjeve të vitit 2000, vetëm sa më përmbledhës. 2001-2003. Pra, ne vërtet kemi qenë të predispozuar që të futem në dialog për të reformuar kodin zgjedhor, po kemi marrë mbi supe rrisje të vërteta, ku jo vetëm kodi, por edhe përbërje institucioneve dhe në mënyrë të specifike për ta ilustruar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka qenë në raporte 6-1, ka qenë raporte 5-2 në favor të Partisë Socialiste, ndërsa me bazën e marrëveshjes së gushtit ne kemi arritur ta ekuilibrojmë në raportin 4-3. Po flas për kushtet që ka vendi për të hyrë në zgjedhje në janar. Juve fokusoni vetëm te koha, unë kam bërë një koment kohë më parë, duke u referuar edhe eksperiencës të vendeve të tjera. Kemi Italinë shumë afër, zgjedhjet administrative, Italia nuk i ka në të njëjtën kohë, pra zgjedhjet regionale i ka në kohë të ndryshme. Gjithsesi, duke u referuar Shqipërisë, në këtë periudhë në mbi 90% të territorit ne jemi të bindur, pra në bashki, qoftë nivelit parë, qoftë nivelit dytë, edhe në mbi 90% komunave ne do të arrijmë të realizojmë zgjedhje pavarësisht nga kushtet atmosferike. Nëse në ato pak komuna, të cilat mund të rezultojnë të izoluara, janë zgjedhje administrative, nuk influencojnë fare në rezultatin, sikurse në zgjedhjet politike, mund të kalohet për shkak të kushte atmosferike, sikurse e kërkon edhe kushtetuta. Zoti Blushi? Zoti Topi sapo konfirmoi atë që kemi 6 muaj që e themi, që këto do jenë zgjedhje me defekte, edhe nëse do jenë me defekte në një komunë, zgjedhja me defekte në përgjithësi. Sepse sapo e thaj që 90% mund të jenë mirë, 10% mund të jenë keq. Mbi 90%. Si mund të ketë zgjedhje 90% duke marrë rastin më të keq. vështirë, të një dimrit vështirë. Pra, këta na japin drejt. Çështja s'është ashtu, s'është. Çështja është që ne jemi të bindur që kërkesa dhe këmbgulja e qeverisë për të shkuar në zgjedhje nga 14 janari deri 21 janar është një nevojë genetike e kësaj majorancë e Sali Berishës për të vjedhur vota. Sepse këtë gjë ka bërë vitin 96, nuk ka arsye mos e bëjmë vitin 2007. Keni fakte konkrete, zoti Blushi, është çështje një analize? Jo, nuk është më çështje analize. Keni harruar vitin 2000, 2001, 2003, mos harroni. Po të kishim përsëritur vitin 2005, ju do ishin më Kjo është arsyeja që ju jeni qaraman, sepse e dini fare mirë se në çklim e keni futur gjatë viteve të fundit. Bamir, unë kam parë në vitin 2001 duke qarke dera PD-s, se zbëri Saliu deputet, tani më lë të shpjegohem. Në 2001 unë kam qenë deputet i dashur dhe vazhdoj të jem deputet dhe besoj që me këto kuota do vazhdoj edhe në të ardhmen. Tani më le të shpjegohem sotni. Në vitin 96 është spektakli më i madh i abuzimit me votën e shqiptarëve që nga viti 91 kur pluralizmi u sankcionua në Shqipëri deri sot. Çfarë po ndodh sot? Sot po kërkojmë të ketë lista të sakta, lista nuk ka. Të ketë certifikata të besueshme, certifikata nuk ka. Të ketë komisione që numërojnë votat, komisione nuk ka.
të ketë mobilitet, lëvizshmëri për votuesin dhe kandidatin, kjo nuk është e garantuar në të paktën 1/3 në Shqipërisë nga 14 deri 21 janari të ketë energji elektrike që garanton mundësi për të votuar dhe për të numëruar votat nga ora 5 apo 6 kur kutitë e votimit mbyllet deri në orën X. Deri të nesme ndoshta. Gjithë këto element të domosdoshëm për të votuar nuk i kemi të sigurt. Se fal zgjedhjet atëra. Po pra këtë po them, ne po kërkojmë garanci që këto element në datën 14 apo 21 janar garantohen. Kam negociuar me zonin Topi edhe zonin Rusmali një 10 ditë nga 20 gusht deri në 30 gusht. Një nga aspektet qesharake të negociatave, nuk jam shumë normal që e them, një ditë bukur i them zotit Rusmali, zotit Topi, ore si do bëni zgjedhje unë janar, si do zhvendosni votat. Zoti Rusmali tha, po ne kemi helikopter. Do marrim helikopterin nga i komunë, do ta çojmë në një fshat, nga fshati do ta sjellim në komunë etj. Ai helikopteri, mbien keq që ja them, di çfarë fati pati. Nuk ka helikopter kjo qeveri dhe s'ka si mundësi. Sot që flasim në gjysmën e Shqipërisë, kufizimet e energji elektrike kanë qenë 3 deri në 6 orë. 3 orë në Shkodër, në Korçë, në Vlorë, në Fier dhe 6 orë në gati 2/3 e fshatrave të Shqipërisë. Imagjinoni në 1 janar Bashkimi Evropian e mbyll burimin kryesor të importit apo të eksportit të energjisë nga Bullgaria në Shqipëri, kriza energjetike është dhe më e thellë. Tani çfarë prisin nga ne që themi që hajde shkojmë zgjedhje pa drita, këta le të vjedhin votat dhe në datën 15 janar ne çfarë bëjmë? Për çfarë në fundit shqiptarët duhet ty në këtë sakrificë, si mund vjedhin votat, zoti Blushi? Në këtë torturë. Po sigurisht që votat do vjedhin si mund vjedhin? Sepse në qofse qeveria sot ka 7 milion certifikatat prodhuara. Ne nuk kemi garanci që gati 1 milion certifikata apo 1 milion e gjys, dhe kjo është me statistikë zyrtare, jo të opozitës, janë jashtë tirazhit zyrtar. Presupozohen të skaduara, duhet ishin djegur apo groposur, nuk dihet ku janë. Ja para. Dhe këto 1 milion e gjysmë certifikata mund të jenë duke qarkulluar sot që flasim dhe ka evidenca për këtë gjë. Si mund të përdoret certifikata për vjedhur zgjedhjet? Certifikata do të thotë që ti mund votosh në emrin tim me një certifikat që thotë Ben Blushi dhe me fotografinë e Blendi Fevziut. E para. Dhe ne i themi qeverisë, lutem shumë, elimino çdo mundësi që çdo certifikat mos përdoret, certifikata mos e kenë kontroll qeveria, po do ketë komisioni qendror i zgjedhjeve, që nuk është joni, është shumicën e qeverisë. Ky votim mund përmbysë rezultatin përdorimit të certifikatës? Absolutisht. Kjo është një garanci më shumë. E dyta. Kërkojmë komisione zgjedhore në cilat të jenë të përfaqësuara pjesa të rrëmuese e partive shqiptare. Pra që në të nesmen e zgjedhjeve këtyre mos i thot Nart Noka më votet votat, ne mos na thot LSI-ja më votet votat, siç ndodhin tre korrik. E dyta. E treta, kërkojmë, siç e thash, kushte optimale për lista zgjedhore. Po ju themi gjë, më falni. Në zgjedhjet tre korrikut ne kemi nxjerr listat në publik, pra në dyert e komunave, të bashkive, të dyqaneve, të ushqimoreve, ku doni ju, 3 muaj para zgjedhjeve. Pra 3 muaj para zgjedhjeve, gjitha zotëritë e zonjat që janë këtu, kanë pasur mundësi të verifikojnë nëse janë apo nuk janë në listë zgjedhësish. Dhe kjo është themelore. Kanë vajtur, kanë verifikuar veten në listë. Nëse nuk e kanë gjetur, kanë shkuar ke bashkia dhe komuna e kanë thënë nuk jam në listë zotëri, apeloj për një ndryshim. Sot këto kushte nuk ekzistojnë. Edhe nëse nesër unë dhe zoti Topi biem dakord që në parlament do kalojmë miratimin e listës të zgjedhjeve, listat e zgjedhjeve nuk do të varen dot. Për shkak kohës më larg se 1 muaj, pra 30 ditë para ditës zgjedhjeve. Dhe 30 ditë për të verifikuar je apo nuk je në listë, për të pasur mundësi për të ndryshuar nëse je gabim, për të ushtuar nëse je gabim, për të zhvendosur nga e lagje në tjetrën nëse nuk je, për të zhvendosur nga e bashkinë në komunë nëse nuk je, është një standard i pamundur zgjedhor. Dhe ne po hyjmë zgjedhje pa të gjithë këto elemente. Nëse qeveria këtë e quan normale, atëherë kjo është qeveria më absurde në botë, ose është qeveria më ignorante në botë, sepse nuk kupton që nëse këto parametra shkelen
asnjë opozitë të nesërmen e zgjedhjeve nuk ka arsye për të njohur zgjedhjet si drejt. Do ta bëj këtë pyetje pas, po Sinqerisht, një për një zotit. unë shoh që jeni futur në një situatë komike, në një situatë paniku. E kam thënë dhe herë tjetër, dhe për të qenë drejt për drejt të njeriut të vetëm që nuk do i lejoj të fliste për zgjedhjet në perspektivë, duhet ishte pikërisht zoti Blushi. Pse? Sepse keni qenë ministri i pushtetit vendor. Me zgjedhjet e mia kam thënë herë zotni. O Bamir, me zgjedhjet e mia, me certifikatat e mia, me listën e mia ti je në pushtet. Sigurisht po të them se mund kishim një mazharancë shumë të fortë. Tani unë më jep shpjegim. A ka mundësi të më jep shpjegim për këto që po të kërkoj. Sigurisht pra. Sepse gjithçka që më shkërkuar para një viti ta kam dhënë në kohë dhe në cilësi. Ta bëjmë komunikimin civil. Ta bëjmë komunikimin civil. Shiko, këtu nuk jemi për të gjykuar. Zoti Blushi, shiko, në politik. Po le mos trego politikën. Jo, më në politik ta tregoj sepse në politik ka memorie. Mos kujtoni se mund të fshihesh nga memoria. Se që ke bërë një vit e gjysmë përpara. Ore se ç'kam bërë unë. Ke qenë ministri i pushtetit vendor dhe mban përgjegjësinë për gjithçka nuk ke lista sot. Që ne trashëgojmë në infrastrukturë. Ore ç'është kjo? Keni një vit e gjysmë pushtet. Je përzir drejt për drejt. Nuk ke lista, nuk ke certifikata. Ti për çfarë përgjegjësie të gjithë përfaqësuesit në pushtetet vendor për të manipuluar zgjedhjet e 2005-s. Dhe po ju siguroj në rast se zgjedhjet 2005-s do të ishin në një situatë tjetër më korrekte. Atëherë unë ju siguroj që mazhoranca do të ishte shumë e fortë. Po leri këto se kështu që nga pikpamja morale juve jeni pa pranueshëm në gjithçka që ato thonin. Tani a ka mundësi jash përgjigje për këto sot? Për sot. Unë po të them këtë që qysh nga data 30 gusht, juve çdo ditë keni dalë me një pretendim të ri. Pra, në rast se ka njëri më të pabesueshëm, në këtë ligj jeni juve. Ne kemi mbajtur një qendrim konstant, ju kemi thënë çfarë kemi arritur në marrëveshjen e 30 gustit, hajde ta realizojmë. Ke qenë bashkëkryetar në Komisionin për Reformën Zgjedhore, e dështove në mënyrë të qëllimshme, po dalim ne, kur them ne, unë dhe zoti Majko, në emër të grupeve, për ta spostuar në seancë plenare. Unë kam një dyshim timin që ndoshta juve, kam gjithmonë një dyshim, mund të jetë një paragjykim, ndoshta juve mund të jeni infiltruar për ta dështuar me zor fushat në zotit Rama. Nuk është vetëm opinioni im, është një opinion rreth nesh, sepse nuk ka se si të shpjegohet ndryshe që je shumë kaotik dhe në këtë rrugë kaosi ke futur dhe kryetarin tatë. Tani të themi që unë flasi profesionist, ti flet si spektator. Ka ndryshim mes atij që luan fush dhe atij që shef tribun. Ti zakonisht je në tribun, edhe këto zgjedhje po e tregojnë se të pash dhe dje me Sokol Solldashi, i the aty futun fush vetë dorin tribun. Unë kam bërë supervizionin e lëvizjeve tuaja. Dëgjoni, të themi që jo profesionist, por ke qenë shumë amator. Në një vend ke qenë profesionist në të gjithë manipulimin e zgjedhjeve të fundit. E qartë. Ka prova të qarta për këtë. Dëgjoj, Bamir, nëse unë do isha marrë manipulimet, i sot do ishte duke shit. Ka marrë 10.000 vota, ka marrë 3 fishin ton, ta kam thënë dhe. Le tani, dëgjoj tani, mos më komenton mua personalisht. Je komplet jashtë loje, dëgjoj tani. Po tash jashtë loje, po tregon 3 muaj që jashtë loje. Tani do të them diçka. Ky debat është i rëndësishëm. Pse është i rëndësishëm zotni? Sepse nuk ka. Sigurisht debatet këtij karakteri janë mbyllur. Kudo që të shkosh nëpër botë, debate për lista e për certifikate nuk zhvillohen më. Kam 50 vjet që janë mbyllur këtë histori. Ne për fat keq që kemi, ky është niveli i shoqërisë tonë. Kemi trashëguar edhe nga ju, po. Dakor, edhe nga ne. Tani po themi që merre hartën politike nga Franca deri në Rusi. Po flasim për Evropë. Ke parë që ka ndodhur në Ukrainë, në Gjeorgji, në Bielorusi. Nuk ka ke parë gjikundi ku ka probleme zgjedhore të akuzohet opozita. Ke parë gjikundi ku ka probleme me zgjedhjet, dali Bashkimi Evropian dhe thotë që këtu u vodhën zgjedhjet dhe i vodhi opozita. Kjo nuk ndodh zotni. Në çdo vend normal të botës ka përgjegjësi qeveria themelore për stabilitet politik dhe prandaj është qeveri për stabilitet elektoral, për standarde zgjedhore. Po qani para kohë, keni 5 muaj që thoni, nuk ka lista e ka fajin opozita. Jeni bën një opozitë qarë. Nuk ka certifikata e ka fajin opozita. Nuk ka komision e ka fajin opozita. Nuk ka drita e ka fajin opozita. Çfarë faj kemi ne? E janë në komision. Juve keni braktisur në mënyrë konstante. Ore ne nuk kemi braktisur si komision, asnjë komision. Tani po ju them. Në për zgjedhjet, opozita shqiptare ka paraqitur 40 amendamente. A mund të më thuash zoti Topi, ti keni amendament?
Sigurisht që Ti ke një ide për ndryshuar kodin zgjedhor? Kam ato amendamente që ti nuk pate durimin të dëgjoj në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Kjo është qeveria më hajdhane, më falja, u them, në glob, sepse nuk ka asnjë ndryshim për të reformuar sistemin zgjedhor. Shiko, kur je në situatë rënd psikologjike, Ora, nuk jam në situatë mund të thush edhe budalligjin. Po ja u them sepse kam 6 muaj që pyes veten time, si ka mundësi? Një qeveri e cila do të hyjë zgjedhje, një qeveri e cila si shtet ti, pretendon që me rregullat tjera do kishte fituar një 3 deputet apo 4 të tjerë, nuk si ka mundësi kjo qeveri në 6 muaj nuk ka një amendament për kodin zgjedhor. Ne kemi 40. Po të siguroj që ti do të shohësh në salë plenare, po nuk e pasur durimin të shohësh në komisionin. Sepse e ke braktisur, nuk e pasur durim. Bashkëkryetari jonë në Komisionin për Reformën Zgjedhore ka paraqitur amendamente. Ti nuk e qenë kur në Ti je në një krim paragjykimi total. Po nuk paragjykoj, më flas për fakte. Po çfarë faktesh? Ti s'ke pasur durim ti shohësh ato amendamente. E zëm se të gjitha janë të vërteta, ju thua ti. Është e pamundur zotni me standarde logjike të botës civilizuar, që aty ku ka probleme me zgjedhjet e ka fajin opozita, e ka fajin qeveria. Nëse zgjedhjet e vitit 2005, ta kam thënë në një rast tjetër, dhe po i pyes të gjithë që janë këtu, do kishin skaduar, do kishin dështuar, do ishin vjedhur, kush do kishin fajin? Partia Demokratike në opozit, apo ne kishim qeveri? Sigurisht do kishim ne. Juve se keni dështuar në 2000-shin, 2001-shin, 2003-shin. Sa dhe zotin Nana. Edhe në vitin 2006, zgjedhjet janë probleme e pas një fajin ne që jemi në opozit. Kjo nuk mund ndodhi. Zoti Bushati. E dyshimt është ajo punë, sepse po duam të jemi koherent dhe të marrim deklaratat. Ne kemi deklaratat e 3 viteve më parë të zotit Rama, që sot është kryetari partisë tuaj, që thot zgjedhjet në Tiranë na i ka prishur opozita. Partia Demokratike më hapi kutit, më prishe. Po, domethënë, problemi për mua, problemi për mua nuk është këtu. Unë mendoj që ne jemi mbledhur tu për diskutuar për zgjedhjet dhe kemi harxuar rreth 30 minuta gati me faktin që vjedhjet këto zgjedhje do vidhen apo nuk do vidhen. Këtu te kjo pikë doja të hyja. Unë pikërisht kam këtë shqetësim sepse të dy përfaqësuesit e partive që janë këtu, në fakt duhet mbrojnë një background shumë të errët. Zoti Topi në një farë mënyre duhet të mbrojë atë që Partia Demokratike kur ka qenë pushtet e ka bërë, pra zgjedhjet e 96-ës, dhe zoti Blushi nëpër masa gjithsesi të tjera, po duhet mbrojë zgjedhjet e vitit 2001, për shembull të themi. Pra, vim nga një klim e madhe mosbesimi. A ka rrezik që të prishen zgjedhjet pikërisht për këtë mosbesim? Dhe kjo është një nga arsyet kryesore, sepse mendoni, unë kam qenë dhe njëherë tjetër këtu ke ju, zoti Fevziu, për të bërë një debat që lidhur me datën, me mënyrën, me modalitetet si partinë do hyjnë në zgjedhje. Dhe po të shohësh, kemi rreth 3 muaj që e gjithë politika shqiptare, forcat kryesore politike, janë përfshirë në këtë debat i cili po ta masësh në kohë, është 2 herë më i madh se sa do zgjasi fushata reale. Pra, shikoni kush është problemi ose shqetësimi reali politikës shqiptare sot. Si do zgjidhim modalitetet në tavolinë dhe anashkalohet ajo që është kryesorja, kontakti kësaj politike me publikun, fushata, premtimet, projektet e tjera e tjera. Pikrisht sepse vim nga ky background që a ka rrezik që zgjedhjet të mos jenë korrekte, zoti Bushati? A shihni ju rrezik që zgjedhjet mos jenë korrekte? Natyrisht që kam frikë që zgjedhjet Për çfarë arsye? Për arsyen që sapo thash, sepse vim nga një background totalisht i pabesueshëm, nga të gjitha palët. Zoti Minxhozi? Tani zoti Fevziu, më vjen keq, po do të mjaftonte gjysmore emision për të parë si do dalin zgjedhjet, qofse mund të bëjmë një batut. Por unë do ta përgjithsoja pak, do t'i shkoja pak më thellë problemit të infrastrukturës zgjedhore, e cila është dhe molla e sherrit në një farë mënyre. Do doja në fillim opinionin tuaj nëse a mund të zhvillohen zgjedhje korrekte apo ju keni frikë që kjo nuk do ndodhë? Unë do të thoya që për gjithë elementet të cilët sapo u hodhën këtu, për tensionin shumë të lartë politik dhe për një element tjetër të fshehur i cili ndofta nuk doli shumë këtë debat, por që për mendimin tim është shumë prezent, që është kriza e thellë institucionale ku ka hyrë Shqipëria. Faktikisht gjitha institucionet janë luftë me njëra tjetrën, nuk komunikojnë me njëra tjetrën, kanë marrëdhënie tepër të vështira, mekanizmat e shtetit ndodhen të bllokuara nga gjithë farë problemesh, po kjo është një temë tjetër.
Unë do të thoja që zgjedhjet ka shumë mundësi që të mos jenë korrekte. Do me ekzistojnë gjithë premisat që zgjedhjet mos jenë korrekte dhe me sa po shohim, kjo klim e lartë tensioni përgatit një gjë për mendimin tim. Përgatit që pala humbse nesër mos i njohë zgjedhjet. Domethënë ky për mua është rreziku më iminent. Për të kthyer të infrastruktura. Po e thoni që po përgatitet infrastruktura që kush shumë të mos e pranojë nisur nga këto kushte? Kam frikë se me këtë gjuhë urrëtie, me këtë përplasje të madhe, me këtë tension politik, po përgatitet mos njohja e nesër me zgjedhje nga kushdo qoftë humbsi, për një numër arsyesh që do të renditen në momentin e fundit. Po për të kthyer tek infrastruktura, do të thoya që e gjithë klasa politike shqiptare, dhe këtu nuk dua të jem përgjithësues, por realisht kështu është, ka një përgjegjësi historike lidhur me infrastrukturën e zgjedhjeve. Në qoftë se ne kemi qenë disi servil dhe vasal të institucioneve ndërkombëtare, saqë kemi pranuar që sapo të bëjmë një palë zgjedhje me një kod elektoral të nesërmen, ta hedhim poshtë komplet godinën dhe ta ngrem tull nga e para, kjo nuk do të thotë që në 15 vjet të dyja partitë avash po e bëjnë atë kohën nga 8 vjet në pushtet secila, të mos kenë përgjegjësi përkatëse për të ngritur një infrastrukturë zgjedhore e cila t'i qëndrojë kohës. Dhe unë edhe nga 43 do doja edhe një shpjegim qoftë e kanë, përse ka ndodhur kjo historikisht. E kuptoj që kjo është një temë shumë e gjerë, por përgjegjësia historike lidhur me mosngritjen e infrastrukturës zgjedhore është e të dy partive. Do doja t'i bëj një pyetje zotit Blushi nëse mundem, sepse unë po shoh që ai thot dy gjëra të cilat sikur bien pak ndesh me njëra tjetrën. Fillimisht tha që do të marrin pjesë në zgjedhje dhe pastaj renditi një numër faktorësh të cilat de facto i bëjnë pavlefshme zgjedhjet. Domethënë, si shkon PS-ja në këto zgjedhje, kur është kaq koshciente që ekzistojnë kaq shumë elementë të cilat sipas saj do ta kompromitojnë procesin zgjedhor dhe përpasoj dhe rezultatin që ajo do të marrë nga zgjedhjet. Po shkoj edhe pak më tutje, a riskon që të ketë tërheqje në momentet e fundit? Për arsye të gjithë kushteve? Për sa kohë që kjo është një problem, akoma s'mund të jetë një pyetje. Kjo mund të jetë një problem ditën e zgjedhjeve, një ditë para zgjedhjeve, për ajo s'kam një përgjigje për këtë gjë. Sot që flasim, synimi im për tyre zgjedhje është i padiskutueshëm, pavarësisht nga problemet. Pra fakti që ne nuk kemi asnjë ekuivok për tyre zgjedhje dhe për të fituar zgjedhjet, nuk do të thotë që deri ditën e zgjedhjeve mos i kërkojmë qeverisë paguajë çmimin në publik të mungesës standardeve për këto zgjedhje. Si u ta paguam? Ky është debat politik, sa të është një debat institucional. Padyshim. Pra do të hyjmë me gjithë problemet në zgjedhje? Ne do hyjmë zgjedhje nëse zgjedhje ka. Domethënë mua më pyesin shpesh do hyjmë apo jo në zgjedhje. Po ju them sinqerisht ato që them gjithë. Do hyjmë zgjedhje nëse zgjedhje ka. Unë dyshoj Nëse vendos presidenti apo nëse edhe nëse presidenti vendos se mund të ketë zgjedhje me një datë zgjedhjesh pa lista zgjedhjesh. Nëse palët nuk bien dakord se do ketë lista zgjedhjesh, zgjedhje nuk ka, pavarësisht se mund të ketë datë. Sepse mund të ketë datë zgjedhore, po nuk ka 2.8 milion votues, nuk ka 3 milion votues. Askush nuk di ku duhet të votojë, është apo nuk është në listë etj. Zgjedhje pa votues nuk ka. Dhe nuk mjaftojnë as data, as kandidatët, as vullneti. Prap, duke thënë këto, mund duket sikur ka kundërshti, nuk ka asnjë kundërshti. Shpresojmë deri minutën e fundit se do ketë konsensus për këtë çështje. Kur është minuta e fundit? Nuk mund të them kur është minuta e fundit. Unë e kam të vështirë të imagjinoj që mund të ketë konsensus për te datës kur presidenti shpall datën e zgjedhjeve. Kam frikë dhe po e them këtë gjë që mund të hyjmë në një kolaps politik dhe juridik. Sepse çfarë mund ndodhi? Nëse qeveria nuk jep konsensus, presidenti brenda javës parë dhjetorit mund të shpallë një datë zgjedhjesh, 14 apo 21, nuk ka rëndësi. Janar. Ne nuk do kemi lista të afishuara, nuk do kemi komisionet zgjedhore të afishuar, nuk do kemi element jetik që garantojnë zgjedhjet. Dhe pyetja pastaj nuk është më për ne. Pyetja është për qeverinë. Çfarë do bëjë qeveria? Do shkojë në zgjedhje në datën 14 janar pa votues, pa lista, pa komisione, pa drita dhe pa opozitën. Dhe pa me opozitë ndoshta. Ndoshta me opozitë, po kësaj përgjigje
është më mirë për këta të shkojnë me opozitën se sa të shkojnë pas zgjedhjes. Është më komode për të gjitha palët të shkojmë zgjedhje bashkë, po si të shkojmë pas zgjedhjes. Sepse mund të shkoj PD-ja me PS në zgjedhje, po nuk ka njerëz për t'i zgjedhur. Kësaj përgjigje juridike dhe politike se si do japi zgjidhje qeveria, unë nuk e di. Zë Topi vetëm për mbledhës. Sinqerisht që nëse do ta studioja psikologjikisht të gjithë kuadrin e përgjigjeve të zotit Blushi, e ka nisur së pari me një dominant kontestimi që është Stina e Dimrit dhe po e përfundon me problemet listave. Pra shoh që ka një çorientim total ose është taktikisht i pozicionuar në të mënyrë. Unë i siguroj që qeveria ka marrë angazhimin qysh në marrëveshjen e 30 gushtit që bëhet garant i realizimit të listave. Zoti Poni para një javë. A ka mundësi të lutem? Kush është ky Zoti Poni? Zoti Poni është ai që ti nuk e dëshirë ta njohësh. Unë nuk e njoh. Sepse ti nuk nje institucionin. Ti duhet njohësh institucionin. Mos delego problemin. Është zëvendës ministri i brendshëm i cili është involvuar posaçërisht me këtë problem. Zoti Poni nuk mund të prodhojë një listë zgjedhësh. Ai ka garantuar, është në emër të qeverisë, ka garantuar. Ti edhe kërkon të dish edhe nuk dëgjoj. Po çfarë di gjëra që i kanë bërë vetë? I ke bërë, po ke bërë një sens tjetër. Pikërisht për atë të akuzohesh parë. Meqense ke bërë shumë gjëra, s'të takon të flasësh sot. Ke bërë mjaft gjëra. Po do të bësh debat me popullin e tërë. Po jo, po bëj me ty se ta kam thënë herë tjetër. Dhe meqense ta kam thënë herë tjetër, bë debat me duhet të kesh kurajë të diskutosh për të njëjtën temë mu. Po sepse i jashtë temë më zot. Po jo, më se po flasim për të njëjtën gjë, që kemi folur edhe një debat tjetër. Do flasim si mjek apo si zot teknik. Shiko, unë të trajtoj dhe si pacient po deshe, por ti je sigurt që kam unë të trajtoj si klient, e kupton? Unë trajtoj si klient, tani sillu si profesionist. Zoti Fevziu në rast se lere ta mbaroj çka. Po Zoti Poni tani. Ju lutem pse do kaloj. Tu bëhet fjalë për angazhimin e qeverisë. Listat. Qeveria është angazhuar dhe çfarë po pret? Po pret opozitën që të futet dhe të formalizojë kuadrin ligjor në parlament. Po. Së paku hec në hapat e kryetarit të grupit parlamentar, i cili ka qenë edhe sot i predispozuar që këto amendamente, pa i pargjykuar, ti trajtojmë në seancë plenare dhe të bëjmë më të mirën e mundshme. A janë gatshme listat? Atë që nuk bëret në Komisionin për Reformën Zgjedhore ta bëjmë në parlament. A janë gatshme listat? Prandaj thash, në emër të qeverisë është deklaruar që ne jemi të gatshëm të realizojmë totalisht infrastrukturën zgjedhore. A ekziston rreziku i certifikatave, po të marrë një nga një çështje? Në mënyrë absolute jo. Për arsye? Është vetëm një halucinacion, sepse ka pasur në të njëjtën kohë, ka pasur edhe një urdhër nga kryetari i Partisë Socialiste për të gjithë përfaqësuesit të pushtetit vendor, që të mos jenë bashkëpunues. Pas çdo ditë ka dalë një pretendim i ri. Pra bëhet fjalë për një certifikat e cila ka supervizionin e vet, edhe në ato skarco legale, është plotësisht e mundur që të evitohen. Pra ka qenë një dokument me të gjitha të dhënat e sigurisë. Të pretendosh sot që të ndrosh certifikatat, do të thotë të shtosh tonalitetin e kaosit, asgjë më shumë. Atëherë, do doja t'ju bëja një pyetje të dy të ftuarve që lidhet me faktin. Si do reagojnë forcat e tyre politike në rast se humbasin zgjedhjet? Cilat do të jenë veprimet e mëpasme të djathtës apo të majtës? Po gjithsesi, përpara se të marr përgjigjen e kësaj pyetje, le të kalojmë spotet publicitare, duke nisur që nga i kompanisë Vodafone dhe rikthehemi përsëri për transmetim drejt për drejt pas pak çastesh. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në këtë debat që lidhet me hyrjen gati tashmë në atë që mund të quhet fushata zyrtare të zgjedhjeve lokale të fundit të janarit, javës 3 janarit, që pritet të jenë diku rreth datës 20-21 janar, ndoshta nga segmenti 14 deri 21 janar, si dhe me zgjedhjet ose me zyrtarizimin e 2 kandidaturave kryesore atyre që do të konkurrojnë për kryeqytetin dhe që janë Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste dhe kryetari aktual i bashkisë Tiranës për të majtën, dhe Sokol-Olldashi, ministri i brendshëm dhe kryetari i degës së Partisë Demokratike për Tiranën si përfaqësues i të djathtës. Gjithsesi, përpara se të shkojmë në këtë debat, do doja t'ju bëja edhe një pyetje dy të ftuarve kryesor. Zoti Topi, në rast se mazhoranca e djathtë, mazhoranca parlamentare do t'i humbi zgjedhjet lokale, do ta njihni rezultatin? Natyrisht që do njohim çdo rezultat, sepse jemi të bindur që zgjedhjet do të jenë të lira dhe të ndeshme. Zoti Blushi, në rast se opozita parlamentare po që do t'i humb zgjedhjet lokale, do jetë predispozuar ta njohë këtë rezultat? Në rastin tonë këtë pyetje nuk ekziston, sepse i dorëzuan pushtetin para i vitit apo. Kur ne dorëzuan pushtetin para i vitit në kushte absolutisht normale, të qeta, pa revolucion, pa sherr, pa konflikt social, ndryshe nga që ndodhi në 97-ën,
do thotë që kemi pjekurim për të njohur çdo rezultati i cili bind palët. Këtë test e kemi kaluar dhe është një nga testet themelore politik në top 15 vjet, e kundërta nuk është e vërtetë. Pra, kjo mazhorancë në radhë parë Sali Berisha, se Bamir Topi nuk ka pas një përgjegjësi edhe së zhvon në pikpyetje, po Sali Berisha nuk ka arritur dot në 15 vjet të dorëzoj pushtetin në mënyrë paqësore. E ka akoma sfidë me veten e vet dhe me historinë këtë çështje. Ne këtë test e kemi kaluar, kështu që pyetja për ne nuk qëndron besoj. Gjithsesi, si Ne shpjegohet? dorëzuam qeveri, mos dorëzojmë 50 komuna. A rrezikohet, zoti Topi, a rrezikohet që zgjedhjet prishen në ditën e fundit, pranë ditën e votimit? Ose si gjithmonë mbas mbylljes kutive në proces numërimi? Ajo që mund të them është pikërisht që varet nga ne, nga mazhoranca, që ne ju siguroj edhe për shkak të një monitorimi të rrept në kuadrin e marrëdhënieve të zyrtarizuara që kemi me Bashkimin Evropian dhe me institucionet e tjera, do t'i qëndrojmë me përpikmëri realizimit të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, dhe ju siguroj që ajo që ju thatë nuk varet nga ne. Ajo që mund të them këtu është i bëj ftesë opozitës që të përfshihet në këtë proces, të mos vënohet më shumë, të jetë luajale e marrëveshjes politike, t'i kthej ato në terma juridik, të shpreh një vullnet politik që të gjithë bashku të garantojmë shoqërinë shqiptare, që shkojmë për të rinovuar institucionet dhe jo për t'i garantuar një shtesë të mandatit në mënyrë abuzive të kryetarit. Gjithsesi është gjithmonë shumë e vështirë që pala humse t'i pranoj zgjedhjet, gjithmonë ka një zgjatje teprim. Zoti Minxhozi, si është analiza që bëni ju? A riskon që të prishen zgjedhjet? Unë do të doja të evokoj këtu një precedent i cili është shumë i njohur. Natyrisht sot kushtet janë krejt ndryshme, megjithatë vlen të evokohet. Tërheqjen në moment të fundit Partisë Socialiste nga një palë zgjedhje përgjithshme që janë zhvilluar në mes të viteve 90. E kemi, është ky precedent, sot natyrisht situata ka ndryshuar, nuk është më e njëjta gjendje, por politika shqiptare ka ofruar dhe këto lloj surprizash. Dhe me që zoti Topi përmendi dhe vëzhguesit e huaj, unë do të doja të nënvizoj një fakt që duke qenë se kemi përballë zgjedhje lokale, gjithmonë interesi i komunitetit ndërkombëtar ndaj zgjedhjeve lokale është shumë më i ulët se ndaj zgjedhjeve politike, kështu që edhe numri i vëzhguesve që pritet të vinë, duke parë edhe kushtet e dimrit dhe infrastrukturën që ofron Shqipëria. Dhe cauti ndaj me Serbinë. Natyrisht nëse do të bëhen në të njëjtën datë, atëherë i bie dhe që interesi i huaj për këto zgjedhje të jetë më i ulur. Unë do të shihja një rrezik të fshehur pas mosnjohjes së rezultatit të zgjedhjeve, shumë shkurt, që nëse këto zgjedhje përfundojnë ashtu siç për fat keq edhe pritet, edhe nuk përjashtohet, me sherrë, këto sherrë të zgjaten pafundësisht dhe të kapin sezonin veror, kur ne kemi përballë pastaj tjera takime, një agjendë tjetër politike e cila, domethënë, ky ngatrim agjendash është vërtet shumë i rrezikshëm dhe mund të infektojë njëra tjetrën. Zoti Bushati, a ka rrezik ose ekziston rrezik? Ju e përmendët pak më parë që zgjedhjet të prishen në momentin e fundit. Zakonisht në Shqipëri kontestimet fillojnë kur fillon numrimi i votave. Derisa votohet ka ca deklarata zëdhënësish që nënvizojnë në një gjë. Normal dhe unë them që duke u nisur vetëm nga klima e mosbesimit, pra nga ajo ndjenjë që ngjallet që tjetri do ma prish procesin, kjo mund ta shtyjë dhe palën tjetër të shkojë në veprime që e kalojnë kuadrin ligjor. Kurse për atë pyetjet që bët ju që domethënë a do i njohim palët zgjedhjet apo jo, unë them që besoj që mazhoranca nuk mund të thotë që nuk i njoh zgjedhjet, dhe siç tha zoti Topi se po ta ketë mendimin e keq i prish prapa, nuk e bën të keqen mbas procesit. Kurse për opozitën ngelet një pikpyetje e madhe, sepse unë mendoj që gjithsesi, cili do të jetë shpallja e rezultatit zgjedhjeve, ne nuk mundet të ngrem pikpyetjen si do sillet opozita, sepse në qoftë se rezultati do jetë humbje për të majtën, leadershipi i opozitës nuk do jetë më ky që është sot. Pra ne nuk mund të gjykojmë se si do sillen të tjerët që mund të jenë nesër ndaj një gjëje që doja një pyetje, kam një pyetje që doja përgjigjen shumë direkte dhe të shkurtër. Zoti Blushi, në qoftë se do ketë kontestime nga njëra palë dhe tjetra, cili do jetë arbitri që do të certifikojë zgjedhjet? Arbitri duhet të jenë shqiptarët. Në Shqiptarëve i është hequr për 15 vjet mundësia për të qenë arbitër për çështje me interes kombëtar siç janë zgjedhjet. Në çfarë mënyrë do jenë shqiptarët? Shqiptarët duhet të jenë arbitrat më të mirë për
të vlerësuar se këto zgjedhje do jenë demokratike, do jenë ndershme dhe nëse çdo vot do numërohet siç është hedhur. Është pak abstraktë. Kjo sigurisht mund duket abstrakte, por për fat keq edhe në këto 6 muajt e fundit kanë konstatuar që kemi një qeveri nga më servilet që kemi pasur në 15 vjet. Mundësit për të pasur sovranitet elektoral, sovranitet politik, po vinë duke reduktuar. Ja u them këtë dhe nga eksperiencat personale, në rast se nuk do kishte pasur trysni ndërkombëtare. Marrëveshje kam nënshkruar bashkë me zotin Topi në 30 gusht, nuk do kishte ndodhur. Nëse po duhet i kthem dhe njëra asaj pyetje që ju sot që flasim, ka filluar këtë presion ndërkombëtar mbi qeverinë për zgjedhjet. Prandaj dhe gjua e qeverisë për këtë fazë para zgjedhore ka filluar të zbutet, nuk është aq e drejtë sa zhduket. Kush do jetë arbitri? Kë duhet konsiderojmë? E thash, arbitri më i mirë duhet të jenë shqiptarët, pavarësisht se mënyra se si komuniteti ndërkombëtar do të dokumentojë, sepse ata do kenë mundësi të dokumentojnë në fundit. Po. Cilësinë e këtyre zgjedhjeve do ketë fjalën e fundit. Sigurisht që arsye, argumentat që ekspertiza ndërkombëtare që është e specializuar, padyshim ka qenë e specializuar, do të thotë mbi këto zgjedhje do të ndikojë për mënyrën se si të nesërmen e zgjedhjeve palët do reagojnë për zgjedhje. Zoti Topi? Do të jem më eksplicit dhe më i kufizuar në ligjerat. Shqipëria, shoqëria shqiptare ka institucionet dhe ne me ndryshimet kushtetuese do të bëjmë një rivlerësim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, çka presupozon institucionin i cili certifikon rezultatin e zgjedhjeve. Por, nga ana tjetër kemi edhe institucione të tjera që bëjnë supervizionin në garantimin e standardeve që kur nuk mund t'ja anashkalojmë. Ka qenë OSBE-ja, është ODIR-i, dhe ne mendojmë që të jemi në sinkron me të gjitha parametrat e standardeve që kërkon. Zoti Minxhozi? Me qenë se palët zakonisht flasin emër të popullit. Unë do të thoja që këto zgjedhje vazhdojnë të mbeten të rrezikuar, ashtu siç e thash. Jo, arbitri. Arbitri është ai që ka qenë gjithmonë. Që është? Tani ka imazhin e zotit Vaçek, nesër nuk dim se kujt mund të. Po besoj se një palë tretë, sepse këtu përgjithsisht është luajtur shumë me sovranitetin e shqiptarëve, të institucioneve shqiptare, po gjithmonë institucionet shqiptare përballë një trysnie kaq të madhe sa ka qenë ai i rezultateve kontradiktore të zgjedhjeve kanë çeduar gjithmonë. Zoti Bushati, arbitri? Unë nuk shoh një arbitër preciz, po unë i besoj një mekanizmi pak irracional, por që në fakt është verifikuar në praktik. Edhe në Shqipëri nuk mund të gëzoj pushtet ai që vjedh zgjedhjet. Kapni rastin e zotit Berisha në vitin 96, pavarësisht themi 97 e tjera, por u largua nga pushteti. Shembull i kundërt. Ilir Meta ishte kryeministër dhe në një farë mënyrë mbante përgjegjësinë e mazhorancës, shumë pak kohë pasi ndodhen zgjedhjet e 2001-shit, ne mund të themi arsye sa të duam, nuk e gëzoi pushtetin që buroi nga disa zgjedhje të palegjitimuara. Mallkim ky zoti Bushati? Jo. Është një mekanizëm iracional për mendimin tim, por që tregon se në mënyrat ndryshme, me media, me reakcion të publikut, me të tjera, edhe në Shqipëri, si çdo demokraci, ne jemi në demokraci në zhvillim, nuk mundet të gëzosh pushtet në qoftë se prek votën. Atëherë kalojmë tek një argument tjetër i cili është prekur dhe këtë doja ta kaloja shkurtimisht dhe që lidhet me përkimin e mundshëm të datës zgjedhjeve lokale në Shqipëri me zgjedhjet që do zhvillohen në Serbi. Një problem i cili bëhet akoma më impret për arsye se pikërisht nga zgjedhjet e Serbisë dhe pas zgjedhjeve në Serbi do diskutohet dhe statusi final i Kosovës. Le të ndjekim prononcim të presidentit të Republikës për këtë çështje. Presidenti i Republikës Alfred Mojsiu ka saktësuar për televizionin Klan gjatë një vizite në Rom se zgjedhjet vendore do të mbahen javën e 3 të janarit. I pyetur për koincidencën me zgjedhjet e përgjithshme në Serbi, kreu i shtetit është përgjigjur. Është një supersticion, duket mua vetëm asgjë shumë. Ne jemi një shtet i pavarur, kemi ligjet tona, kemi kushtetutën tonë, kemi rregullat tona, kemi problemet tona. Megjithatë, akoma asgjë s'është vendosur. Për javën e dytë apo të tretë? Të tretë.
Zoti Topi, a ka një problem nga përkimi i zgjedhjeve tona lokale me ato në Serbi? E kam thënë dhe tjetër në mënyrë absolute jo, është më shumë një kompleks. Zoti Majko ka qenë shumë i prerë për ty. Psikologjik, në asnjë arsye, do thoja nuk kemi pse të lidhim zgjedhjet në Shqipëri me zgjedhjet në Serbi, duhet jemi independent në gjithë shka që ndodh në vendin tonë. Kam thënë në një sens tjetër që në rast se në zgjedhje ne shkojmë me stabilitet, shkojmë të qetë, realizojmë zgjedhje të lira të ndershme, kjo klimë mund të kontribojë edhe në çështjet e zgjedhjeve, çështjet më të rëndësishme në rajon. Zoti Blushi? Ne do preferonim që kjo përplasje të ishte shmangur. Për çfarë arsye? Pra në Serbi dhe në Shqipëri të mos votojë një ditë. Sepse sidomos zgjedhjet në Serbi do kenë një impakt rajonal të fortë, sidomos në Kosovë. Sigurisht vëmendja e komunitetit ndërkombëtar atë ditë do jetë përqendruar atje. Unë nuk dua të them tu që kjo situatë mund të favorizojë dhe presupozohet se mund të favorizojë zotin Berisha, i cili kur arbitre ka mendjen tek diçka tjetër, do përpiqet të fusi duart kutinë e votimit. Po e them këtë gjë, por sigurisht që do ishte një situatë që do duhej shmangur. Sepse pavarësisht se flasim për soverenitet, për stabilitet, paralekisht po hym në një palë zgjedhje pa stabilitet. Po hym në një palë zgjedhje nga të cilat mund dalim me shumë debat politik, po hym në një palë zgjedhje nga të cilat mund dalim me një krizë politike edhe më të keqe nga kjo që kemi, siç duken mbafët, dhe imagjinoni përgjatë gjithë muajit janar dhe shkurt në Shqipëri një situatë tensionuar politike, ndërkohë që statusi i Kosovës diskutohet, klasa politike padyshim që do duhet të ketë vëmendje të përqendruar. Ministri i jashtëm mund të jetë i qetë për të marrë. Nëse besojmë se ministri i jashtëm është njeriu që mund të garantojë pavarësinë e Kosovës, më mirë ta mbyllim këtë emision. Po nuk është kjo çështja. Besoj që duhet të jemi të qetë për të marrë me dy situata që s'duhet të kenë asnjë lloj simetrie. Këtë e kam thënë dhe i mbetem. Natyrisht nuk besoj që impakti i zgjedhjeve në Serbi mund të ketë ndryshime për zgjedhjet në Shqipëri. Kjo nuk ndodh. Por do të jenë dy situata që duhen shmangur të paktën brenda një dite dhe mundësit janë sigurisht. Çfarë ndryshon? Mund të vendoset. Po çfarë ndryshon, më thoni, nëse do rrim gjithmonë në këto suaza ligjore, të zgjedhim jo në 21, po në 14. Një javë nuk ndryshon asgjë. A mund të zgjedhet ditë shtune? Ka ndonjë problem? Mund vendoset data 20. Se them do të gjë, i takon ekspertëve ta përcaktojnë nëse 20-a hyn në ditët, ne s'kemi tradit. Ne gjithmonë kemi votuar të dielave, nuk kemi votuar të shtunave. Se vetëm dielën kemi pasur pushim. Po pra, pavarësisht, edhe këto kemi 10 vjet që ditët e shtuna janë pushim, ditët e diela janë pushim, nuk kemi votuar kur ditët e shtuna, mund të jetë ky eksperiment i radhës, se përjashtoj. Zoti Minxhozi, për përkimin me zgjedhjet serbe? Po, zoti Blushi po e thot, dhe zoti Majko e ka thënë, unë duhet besoj që nuk është elementi patriotik që e shtyn ta thot. Unë do të shija që opozita i trembet më shumë një mbivendosje dhe një kakofonie që mund të krijojë në Ballkan lidhur me temën e zgjedhjeve, pasi është e natyrshme dhe është besueshme që duke nisur që nga Këshilli i Sigurimit, grupi i kontaktit, Bashkimi Evropian, shtetet kryesore të Evropës Perëndimore janë shumë të interesuar për të parë se cili do të jetë rezultati i zgjedhjeve serbe, sepse këtu lidhet dhe e ardhmja e Kosovës. Pra unë gjykoj se opozita pikërisht kësaj trembet se në rastin e një kontestimi të mundshëm nga ana e saj të rezultatit të zgjedhjeve, arbitri, siç thotë zoti Blushi, do ketë mendjen në vend tjetër dhe jo këtu tek ne. Zoti Bushati? Unë nuk shoh ndonjë problem nëse përkojnë, nuk shoh ndonjë problem për një arsye shumë të thjeshtë që është e vërtet që në qoftë se i hym zinxhirit logjikës të paragjykimeve, është e vërtet që duke mos u ndarë vëzhguesit me Serbinë, do kishte më shumë vëzhgues, zhurma mediatike mund të ishte më e madhe nëse ndodhte diçka e keqe në Shqipëri etj. Por mekanizmat monitorizues gjithmonë ekzistojnë dhe ti futesh në për ato anale dhe në ato procese që nuk ta japin rezultatin
aty për aty një ditë mbrapa, 2 ditë mbrapa janë vjedhur zgjedhjet, janë prekur zgjedhjet, është prishur procesi apo jo. Domethënë, kjo mund shuaj një rast i keq në Shqipëri, që përkon me Serbinë mund shuaj zhurmën mediatike, po jo kronologjinë e procesit, që gjithsesi skanohet. Kurse atë tjetrën pastaj nuk e shoh fare problemin që është hedhur ditët e fundit që ne ndoshta zgjedhjet nuk duhet u bëjmë pa u vendosur më parë statusi i Kosovës. Është gjithashtu një propozim që ka dalë nga Partia Socialiste. Unë them që roli i Shqipërisë është tepër minor në negociata. Jemi rikthyer përsëri në transmetim për këtë pjesë që do të fokusohet te 2 kandidaturat kryesore të konkurimit për Tiranën. Bëhet fjalë për 2 ndër figurat më përfaqësuese të forcave politike respektive, të cilat do të përballen në Tiranë në një betejë e cila në 14 vjet të zgjedhjeve lokale, zgjedhjeve të lira lokale në Shqipëri, nuk ka qenë ndonjëherë për arsye të nivelit përfaqësimit dhe padyshim ndoshta edhe si betejë mediatike. Gjithsesi le të ndjekim material të shkurtër që risjell edhe një herë në vëmendje se cilët janë 2 kandidatët kryesorë dhe backgroundi i tyre politik. Edi Rama, kryetari i bashkisë së Tiranës dhe kryetari i Partisë Socialiste, është zgjedhur ditën e diel më 19 nëntor si kandidati i së majtës për bashkinë e Tiranës. Edi Rama me profesion piktor ka hyrë në politikën impenjative në pranverën e vitit 1998, kur u emërua Ministri i Kulturës në qeverinë në ano 3. 2 vjet më pas, ai u përzgjodh si kandidati i së majtës për bashkinë e kryeqytetit, betejë që e fitoi në përballjen me Besnik Mustafajin në tetor të vitit 2000. 3 vjet më pas, ai rikonfirmoi fitoren në një betejë të tensionuar me kandidatin tjetër të opozitës, avokatin e njohur Spartak Ngjela. Në tetor të vitit 2003, Edi Rama u bë antar i Partisë Socialiste dhe në vitin 2005, pas humbjes në zgjedhjet e përgjithshme dhe largimit të Fatos Nanos, zuri vendin e mbetur bosh të kryetarit të Partisë Socialiste. Sokol Solldashi, Ministri i Brendshëm i qeverisë Berisha dhe kryetari i Partisë Demokratike të Tiranës, është propozuar po ashtu ditën e diel më 19 nëntor zyrtarisht nga dega e Partisë Demokratike e Tiranë për të qenë kandidati i saj për kryetar i bashkisë së kryeqytetit. Sokol Solldashi, i diplomuar për drejtësi dhe me profesion gazetar, ka hyrë në politikën aktive të Partisë Demokratike pas vitit 1997, duke qenë fillimisht kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike dhe më pas në vitin 2001 deputet i kësaj partie. Në maj të vitit 2003, u zgjodh kryetari i Komisionit Parlamentar për hetimin e veprimtarisë së Ramës në Ministrinë e Kulturës dhe Bashkinë e Kryeqytetit. Përpara zgjedhjeve të vitit 2005, u zgjodh kryetari i Partisë Demokratike të Tiranës, ndërsa në zgjedhjet e Trekurikut fitoi në zonën e Shijakut mandatin e deputetit. Në shtator 2005, u emërua Ministri i Brendshëm në qeverinë Berisha, detyrë që e mban ende. Pra ishin këto pak a shumë profilet politike, ajo që unë e quajta politika impenjative e 2 figurave që do konkurrojnë për Tiranën. Zoti Blushi, pse e majta ka zgjedhur të kandidojnë në Tiranë kryetarin e Partisë Socialiste? Do të them që për për shumë se një vit nuk ka pasur asnjë dilemë për të pasur një kandidat tjetër përveç Edi Ramës për zgjedhjet lokale në Tiranë. Po është rasti i parë që një kryetar partie kandidon për kryetar bashkie duke shmangur rastin e Cekës në vitin 1996. Edhe është rasti i parë që një kryetar bashkie është një kryetar partie. Po. Që do nga do i ta marrësh, kjo është një zgjidhje e panegociueshme. Edhe besoj të vetë Edi Rama nuk ka pasur, qyse u bë kryetar partie, nuk ka pasur për një moment mendimin që mund të devionte karrierë për shkak zgjedhjeve lokale. Sot ne jemi në opozitë dhe sigurisht pushteti në kuptimin e ekzekutivit fjalës kryesor që kemi mbetet pushteti lokal. Dhe në situatën e pushtetit lokal, Bashkia e Tiranës ka peshën kryesore. Dhe nuk mund të imagjinoj, besoj për askënd për nesh, që kryetari i partisë, kryetari i opozitës mund t'i shmangej një fronti në raport me kundërshtarin. Edi Rama nuk mund të shmangej. Kjo është e para në aspektin politik. E dyta, Edi Rama vjen si ndoshta kryetari i bashkisë më i suksesshëm, s'do ta egzageroj, po që nga lufta e dytë botërore deri më sot nuk diskutohet. Nuk besoj se ka
një ekzekutor, një administrator, i cili të mund të ketë bërë më shumë ndryshim në cilësi për Tiranën, dhe jo vetëm për Tiranën, po krahasimisht me gjithë bashkinë dhe komunën e Shqipërisë. Pra ky është një njeri që vjen me një bilanc. Natyrisht do duhet të mbroj bilancin e punëve që ka bërë. E kundërta do ishte një dështim që nisje. Njeri i cili i ikën sfidës, i shmanget garës sepse nuk ka bilanc, sepse mendon se është dështuar. Nëse Edi Rama nuk do të kandidonte, sigurisht majoranca, dhe kjo ka qenë shpresa e tyre, do kishte arsye dhe ju të gjithë bashkë thonit ky njeri ikën sfidës sepse nuk ka besim se fiton. Ai ka besim se fiton sepse ka një bilanc, do flas më ka pas për punë, avantazhet. ka punë të kryera Do flas më pas për avantazhet. për cilat mund të votohet, dhe sigurisht ka avantazhet mëdha që është një qeveri relativisht mediokre. Do të pyes më pas për këtë. Zoti Topi, cilat ishin argumentat që ka përdorur Partia Demokratike për të zgjedhur kandidaturën e Sokol Solldashit përballë kandidaturës kryetarit të Partisë Socialiste? Pari konfiguracioni moral i zotë Solldashit, një njeri qytetar, intelektual, një njeri me një dinamik mjaft intensive në rritje, përsa i përket karrierës politike, një njeri mjaft bashkëpunues në të gjitha komunikimet, jo vetëm me kolegët, por edhe me shtresat e shoqërisë. Besoj ministri më i suksesshëm i qeverisë Berisha gjatë këtij viti. Besoj njeriu i cili i ka rezultatet e dukshme në luftën kundër krimit të organizuar, në një pozicion mjaft korrekt institucional, dhe besoj me një perspektivë të qartë të administrimit të bashkisë Tiranës, që konsiderohet realisht metropoli Shqipërisë. Zoti Bushati, si gjykoni kandidimin e zotit Rama dhe Olldashi? Përse Rama dhe përse Olldashi? Nga forcat politike respektive, jo përballë njëri tjetrit. Une në pamjet parë pa bërë bilancin e asaj që kam bërë dhe projektet e të ardhmes, unë shoh që ka një diferencë të madhe. Ka një diferencë të madhe për dy gjëra, sepse po të shohësh për sen e kandidimit të zotit Rama, zoti Rama në një farë mënyre kandidon për vetë mbrojtje. Është e vërtet ajo që tha zoti Blushi, që të gjithë ne opinioni do ngrinin një pikpyetje të madhe nëse Rama tërhiqej për hir të partisë për të futur në një garë nacionale dhe Ju personalisht do shkruanit për shembull. Nuk e kam menduar, po besoj se kjo do ishte logjike të thuaj. Pra, sepse ka një kontratë me Tiranën, për cilën i kanë thënë një projekt 9-vjeçar e tjera. Pra, në një farë mënyre, zoti Rama është prezent në këtë garë dhe për të mbrojtur karrierën e tij deri tanishme, që nuk është në një mëkat, është normale për çdo politikan, dhe gjithashtu për të mbrojtur dhe postin që akoma e ka të lëkundshëm brenda Partisë Socialiste. Nga ana tjetër kemi zotin Olldashi, i cili unë e kam thënë dhe në një shkrim pak ditë më parë, përballë qytetarëve të Tiranës ka një kartë jo të vogël morale. Që është? Ka qenë një njeri që në zgjedhjet e Trekorikut mund ta zgjidhte zonën e vet në Partinë Demokratike dhe shkoi në një nga zonat më të vështira kur dhe Beteja dije që do ishte goxha e vështirë. Dhe sot kemi njeri që është ministër i rendit, por ama nga ana tjetër është prapë i gatshëm të bëjë një sakrificë, të lëjë mandatin e deputetit, të lëjë një nga postet kryesore në kabinet për të riskuar dhe për të futur në garë. Kjo nuk e bën normalisht të zgjedhshëm, por unë mendoj që është një peshë që në balancën e gjërave do t'i ndikoj. Zoti Minxhozi? Unë do të thoj që Zgjedhjet. Unë do të thoj që Majta beson sinqerisht se Rama është kandidatura e vetme që mund të kandidojë për Tiranën. Aq e vërtetë është kjo, saqë edhe po të shohësh duket se ka dhe shumë gabim. Qëndrimin e një komponenti qendrore të Majtës që është edhe vetë LSI-ja, po ta shohim edhe fushatën e Trekorrikut, kur ishte një çarje shumë e madhe mes Metës dhe Nanos, dhe kur këto dy forca konkuruan veç,
po ta shihje kjo parti e re e kurseu përgjithsisht Tiranën dhe Ramën si person. Pra, mendoj që brenda të majtës ka një kohezion për sa i përket kandidaturës së Ramës dhe ata realisht mendojnë që ai është njeriu i cili mund ta fitojë kryeqytetin. Për sa i përket Olldashit, unë do të bashkohesha me zotin Topi që ai është ndër ministrat më të suksesshëm të qeverisë Berisha dhe do të vlerësoja shumë profilin e ulët me cilin ka drejtuar këto muaj. Realisht po të shohim. Në ç'kuptim profili ulët? Profilin e ulët në kuptimin e investiturës politike që ka vetë posti. Përgjithsisht Olldashi nuk është futur në debate politike, nuk është konfliktuar hapur, ka ndjekur profilin e një ministrit brendshëm konform dispozita dhe rolit përgjithsisht që i takon, por do të shihja një rrezik të vogël për të që vinte nga profili i lartë i vetë kryeministrit dhe i zotit Berisha. Pra, do të shihja një rrezik që pozicioni i Berishës, kritikizmi i tij i shtuar ndaj Ramës mund të interferonte disi në fushatën e Olldashit dhe t'i prishte edhe fushatën. Nuk do doja të hapja këtë temë sepse në zhvillim të fushatës pastaj do kemi pa emisione televizive. Do doja ta nisja nga ju zoti Topi. Cilat janë sipas jush në mënyrë të përmbledhësi ato që ju mund të konsideroni disavantazhet të Ramës, më pas do pyet zotin Blushi për disavantazhet e Olldashit. Vetëm përmbledhtas, se natyrisht shumë përmbledhtas, por këtë mbasdite të vonë të gjithë kemi qenë dëshmitar të një kaosi total të trafikut në Tiranë. Zoti Blushi e konsideroi si kryebashkiakun më të suksesshëm mbas luftës së dytë botërore, ndërsa unë mund ta çoj një çik më te qysh nga administrata e mbretit Zog, që për hir të cilit shqyqysh zotit kemi këtë bulevard Tiranës, këtë infrastrukturë, sepse qysh nga momenti që ka ardhur në krye të bashkisë Tiranës, unë nuk ditë këtë hapur një rrugë të re. Në një situatë shumë paradoksale, qyteti shtohet 5 fish, popullsia shtohet 5 fish, makinat shtohen 10 fish, krahasimisht me 1 vit apo 2 vite më parë, dhe ne nuk kemi një rrugë në Tiranë. Pra në këtë sens, natyrisht unë e konsideroj shumë suksesshëm. Unë mendoj që zoti Rama ka një karrierë në rënie, natyrisht mbas 6 vitesh në rënie ka ardhur si në rënie, jo, në mënyrë absolute nuk gaboj kur them në rënie, sepse kur zoti Olldashi para pak ditësh e konsideroi të dyzuar, kishte parasysh këtë fakt. Një lider politik që projektohet për të drejtuar një parti kryesore të opozitës dhe është në krye të koalicionit të majt, natyrisht nuk mund të përzgjedhë të shkojë të bëjë prapë sërish një konkurim për zgjedhje lokale. Mendoj që në këtë sens ai akoma është një dyshim të madh për të mbijetuar në karrierën politike, atë që tha dhe zoti Bushati. Pastaj janë probleme pafund që e vendosin zoti Rama në dizavantazh mënyra se si e ka administruar institucionin kryesor, ka qenë gjithmonë konfliktual në raport me institucionet e pushtetit qendror, jo vetëm këtë vit që në pushtet është Partia Demokratike, por ka qenë konstant konfliktual edhe në kohën kur në pushtet ishte Partia Socialiste. Ka pas raporte klientelizmi me mjaft nga grupet e interesit në Tiranë, më shumë i ka kushtuar rëndësi grimit anës estetike, e ka ndarë qytetin në mënyrë të dukshme në një qytet të qendrës dhe një qytet të periferisë, i cili nuk është qytet, po praktikisht gjithë zona suburbane është një fshat i vërtet, ka probleme të marrëdhënieve të komunikimit me njerëzit, pra do të ishte e tepër që unë të vendosja dizavantazhe sepse janë shumë. Sepse do lem mjaft gjëra dhe për shumë fushat elektorale. Zoti Blushi, a keni një oponent kësaj? Patjetër duhet sigurisht ka shumë arsye për të votuar kundër Edi Ramës dhe ka shumë njerëz që presupozojnë do ta bëjnë këtë gjë. Bamiri ka një arsye. Bamiri thot votoj kundër Edi Ramës se vi me vonesë në parlament për shkak të trafikut. Së shfaq Edi Ramës Bamiri, zgjohu pak më herët. Zgjohu pak më herët, ti je në kohë. Tirana është një metropol. Po të shkosh në Rom, të shkosh në Athinë, Tirana nuk do ishte kjo që është, po të kishte një trafik më të vogël. Hajde shkojmë në Tepelen, shkojmë në Librash, nëse duam të jetojmë pa trafik. Tirana është një metropol, prandaj ka trafik. E njëjti debat është çdo kryeqytet të madh evropian. Kush ka zgjedhje? Tani vim te kandidati juaj. Jo, do japësh një përgjigje për këtë apo sepse do i marr dhe opinionin për Ramën pastaj do kalojmë Olldashi. Do kalojmë më pas te Olldashi. A ke një oponent tjetër lidhur me
me dizavantazhet që nënvizoj për Ramën? Patjetër bre, po unë jam i bindur që nuk ka pasur një njeri që mund të administronte historikisht me sa mbaj mend Tiranën më mirë se Edi Rama. Në kuptimin cilësor të fjalës. Tirana është një qytet tjetër, absolutisht tjetër, nga vitin 99 deri në vitin 2006. Ka 6 vjet që është vitrinë e çdo lloj zhvillimi cilësor urban, qytetar në Shqipëri. Tirana e Partisë Demokratike në vitin 99, që e kemi jetuar gjithë bashkë, ka qenë një fshat i madh. Ka qenë një fshat i mbyllur me plera, me kioska, një fshat i rrëmujshëm, i pa sistemuar. Shifti çfarë opozite i bën këta. Del kryeministri thotë, në Tiranë nuk jetohet mirë se kumllat që kanë mbjellë Edi Rama janë të kuqe. Po pse? Kjo është opozita e këtyre. Nuk jetohet mirë në Tiranë, thotë, sepse ka hequr kioskat dhe ka hapur lanën. Po pse? Pak është hequr 20.000 kioska nga Tirana. Me 20.000 kioska në Tiranë është trashëgimia që ka lënë këta në vitin 2000. Përveç tjerave. Tha zoti Topi nuk është hapur asnjë rrugë e re. Po kur dalim që këtej, po kalojmë në unazën e lanës, nga Bryli tek doganat, si i bie, është 2 herë më e madhe. Është ja rrugë 2 herë më të mëdha. Pra cilësia e jetës në Tiranë është rritur natyrisht. Problemet janë rritur në përpjestim me demografinë. Po ju them unë ju. Tirana, zotëri, nga viti 99 apo nga viti 2000 mund të jetë shtuar me 1/3. E dini pse? Sepse në Tiranë jetohet më mirë. Nëse në Tiranë do jetojë më keq, njerëzit nuk do vinë në Tiranë. Nëse në Tiranë do kishte cilësi jete më të keqe, në këto 5 apo 6 vjet që Edi Rama dhe ne kemi qenë pushtet, njerëzit nuk do vinë në Tiranë, nuk do mbanin radhë, më falni. Nga Tropoja në Tiranë, nga Tepelena në Tiranë etj. Lëvizja demografike, absolutisht. Kjo është tendencë e përbotshme, por këtë nuk mund ta fshihni. Tirana është shtuar sepse në Tiranë jetohet më mirë. Ka cilësi jete dhe rritje cilësisë jetës në Tiranë, padyshim. Faturën e kësaj rritje cilësisë jetës në Tiranë duhet na e njihnin ne, absolutisht duhet na e njihnin ne, në radh parë ja njihnin Edi Ramës. Unë nuk jam këtu për t'ju dhënë shifra. Ka një argument mbath, më falni. Ju analizova sepse kandidimi i Edi Ramës në Tiranë ishte i pashmangshëm. Tani kam një pyetje për ju. Pse mendoni ju që Bamir Topi, një tiranës i vjetër, deputet në Tiranë, nuk kandidon? E dini pse? E dini ju. Sepse ai e di që kjo Tirana. E dini ju. Jo, po ja u them unë, pastaj thuaj ti. Në rast se Tirana mundet fitojë nga një kandidat i Partisë Demokratike dhe nga Partia Demokratike në përgjithësi, Bamir Topi do ishte i pari që do kandidonte. Nuk kandidon. E di që Tirana humb. Dhe po përpiqet ta postojë. Sepse për ndryshe, ç'kuptim ka që vjen deputeti Shijakut, kandidon Tiranë dhe nuk kandidon deputeti i Tiranës tradicionalisht në Tiranë. Kjo është pyetje e madhe për këtë. Zoti Topi. Kandidon deputeti Shijakut, Tiranën do ta drejtojë në thonjza. Një deputet nga Shijaku nuk do ta drejtojë deputeti i Tiranës. I Tiranës dhe Mbabadem. Realisht. Pyeteni zoti Topi çfarë arsye ka që s'ka po bëja them unë arsye. Se po të mendoni që fitonte, jam e bindur që juve e keni nisur këtë emision vetëm me parë gjykime. Kjo është një pyetje që e kam për ty realisht. Është një pyetje që unë kam për juve, ju a them unë. Është njësoj sikur unë t'ju pyes juve. Po Bamir, një sekond lutem. Është njësoj sikur unë t'ju pyes juve, pse nuk pranoni të konkurroni për kryetar komune në Dardh. Atje. Natyrisht ky është paralelizmi. Ka një mijë arsye, E ke pyetjen shumë dobët. Juve nuk mund të impononi lëvizjet e kundërshtarit politik. Unë ju siguroj, po të kishte garanci do kandidoje. Ju siguroj që më vjen keq që po dal nga modestia. Po s'ka punë modestie, kjo është punë politike. Në zgjedhjet e fundit të pushtetit të përgjithshëm politik, unë në Tiranë dhe në të gjithë Shqipërinë, jam më i votuar, i ka marrë 10.000 vota. Duhet na thuash ti këtu sa vota ke marrë në krajinën tënde. Pra njeriu nuk i trajton në sens lokalist gjërat. Unë jam kryetari i grupit parlamentar, jam nën kryetari i Partisë Demokratike
kam një pozicion shumë të rëndësishëm politik, dhe ajo që ndodh në kampin tuaj që jeni të fokusuar vetëm tek një figurë, se jeni një krizë reale, pra më duket sikur është një pozicionim i detyruar i zotit Rama, në kampin tonë e kemi mjaft figura. Dhe unë e konsideroj zotin Olldashi, nuk e them sot, e kam thënë prej kohësh, zoti Olldashi ka profilin e një kandidati që do t'i fitojë zgjedhjet në Tiranë. Mirë, dakor. Ti je sigurt për këtë? Tani dëgjoj. Unë prap të bëra të bëra një pyetje të cilës nuk i dhe përgjigje. Unë nuk thash pse nuk drejton emisionet e vllajt tënd Shëndeti, ku trupi dhe Shëndeti. Unë thash, jenë politik, je deputeti Tiranës, je Tiranës, si që nuk përsakton... Pse zotrin nuk kandidon ti? Nuk përsakton vendimarrjen time. Tani më leta them unë. E ke gabimur, është njësoj sigur unë të pyes tani për personazhin Beni Ecën vetë. Po sigurisht që ti atë lloj letërsie konsumon. Po kemet shumë i vogël, më kemet shumë brapa. Kjo është letërsia që konsumon akoma. Nuk ka rëndësi, komuniko me staturën që ke. Po më leva të ta them. Kjo që arsye që unë e pata problem që të ribëj edhe një herë debatin që kam bërë në emisione të tjera me ty. Po s'ke ç'bën. Po kemet shumë i varfër në argumente. Argumenti është ky sepse ti ke disa vjet që identifikohesh si krau i fortë i Partisë Demokratike në Tiranë dhe ndoshta ke qenë. Për arsye qytetare, tradicionale, familjare, politike, shumë mirë. Pra, përshtypja dhe perceptimi që ti do ishe kandidati në Tiranë ishe shumë e fortë. Dhe sigurisht që kishte shumë njerëz, përfshi dhe mua ndoshta, që mendonin para disa kohësh që Bamir Topi meriton të kandidojë nga PD-ja në Tiranë. Fakti që nuk kandidon e para tregon që PD-ja i ka numrat e paqartë në Tiranë. E dyta tregon që ti vetë mendon që Tirana nuk fitohet, në fakt. Është paranoik kjo. Po më leta mbaroj. E treta, po arike zoti Olldashi. Unë mendoj që zgjedhja e zotit Olldashi nuk është zgjedhje lirie, është zgjedhje detyruar. Pra, në rastin tonë, bëhet fjalë për një zgjedhje lirie. Njëri i cili ka 6 vjet të qeverisë, vendos ta marrë këtë sfidë pavarësisht nga pozicioni i ndryshëm që ka sot në nivel politik, se është kryetari i opozitës. Në rastin tuaj, është tërpësia për kandidat që ka detyruar kryeministrin të imponojë zotin Olldashi si të vetmin kandidat, sepse kandidat tjerë nuk ka. Dhe unë të pyeta pse nuk kanë, unë mund të them pse nuk kandidoj për komunë dhe kjo është e qartë. Po ti nuk më thua do pse s'kandidon për bashki, se nuk e the këtë gjë. Po nuk mund të thuash mua jam kandidat, jam kryetari i grupit parlamentar. Po jam edhe drejtues politik i fushatës, kështu që unë mendoj që do isha kundër atij argumenti që unë thash për zotin Rama. Unë e konsideroj karrierën politike në një sens tjetër. Pra, unë jam në një pozicion që e kam ezauruar atë pjesë, atë kartë. Jam në një pozicion qendror politik dhe do të jem kontribues në fushatën e zotit Olldashi. Unë nuk jam shmangur. Unë jam në pozicionin e drejtuesit politik të fushatës. Shiko, ju deri tani keni ecur nga, ju thash nga fillimi deri në fund të paragjykime, fushatën e kemi afër. Shpresoj që të bindeni, të futeni në fushatë. Dhe të mos përdorni, domethënë paragjykime se si do shkojë situata pas zgjedhjeve. Unë do të themi që nëse ne do të dinim, do besonim që Tirana nuk fitohet, ne nuk do sakrifikonim kryetarin e partisë. Ka qenë një, e thash unë, ka qenë një zgjedhje detyruar. Problemi i kundër është rastin tuaj. E ka të detyruar, e thanë edhe kolegët. Po sakrifikoni dikë, i cili është mësuar të sakrifikohet, edhe ajo që bërin në Shijak ishte sakrificë, apo? Natyrisht. Absolutisht. Ai është mësuar që të realizojë sfida. Po sakrifikoni dikë në një vend që humbet. Përndryshe do dilë ti, jam i bindur. Po jam, do ta shohim, ne kemi përpara. Edi Bushati? Kështu analiza Ishim të dizavantazhet e Ramës duke ndikur bisedën. Për dizavantazhet e zotit Rama, unë mund të thosha një gjë që është diskutuar shumë e kaluara. Problemi në këto zgjedhje Edi Ramës është problemi me të ardhmen. Dhe për mua këtu qëndron pikpyetja e madhe. Zoti Rama po kandidon për bashkinë e Tiranës, duke qenë njëkohësisht lideri i një partie politike që pretendon shpejt madje të vi në pushtet dhe i opozitës. Qëndrimi deri sotëm i opozitës është krizë në zgjedhjet presidenciale, provokim zgjedhjesh të parakoshme me qëllim fitoren e pushtetit.
mendoni qytetarët e Tiranës që votojnë në 14, në 21, nuk ka rëndësi, për Edi Rama, dhe i gjithë ky skenar që opozita pretendon të arrijë, realizohet në verën e këtij viti. Atëherë, çfarë do ndodh? Zoti Rama do i thotë qytetarëve të Tiranës, më falni, unë jam i projektuar për të qenë njëkohësisht dhe kryeministër dhe do bëjmë prapë zgjedhje në Tiranë, dhe zoti Rama, s'besoj se duke njohur karrierën politike të Edi Ramës, nuk besoj se lideri, duke qenë lideri i PS-s, që fiton zgjedhje, nuk do dojë të jetë kryeministër. Pra, do i lërë në mes mandatin e tij në qoftë se ashtu siç i propozon opozita elektoratit saj do shkojnë në zgjedhje? Unë mendoj që ky është një nga, nuk e di, dizavantazh, por është një nga pyetjet që i duhet shtruar zoti Rama si duhet zgjidhet në mënyrë për pasur transparent me publikun që do ta votojë atë. Si mendon se zgjedhësit që kanë këtë problem me zotin Olldashi? Është pozicioni është tjetër. Fal. Jo, pozicioni është tjetër. Është absolutisht një gjë. Pse nuk shqetësohen zgjedhësit shijak që mbas shqetësohen xhanum? Që zoti Olldashi ndërpret kontratën dhe ka përcen diku tjetër. Ky nuk është problemi. Është debat shumë akademik, i cili mendoj që ka vlerë akademike, gazetareske, por nuk ka vlerë për votuesit. Votuesit shkojnë për të votuar për njeriu që jep më shumë garanci, se ka një vizion më të mirë dhe të provuar, më falni, ka të provuar, ka garanci për të menaxhuar një qytet me afër 1 milion banor, dhe këtë e ka provuar, ka garanci që edhe pavarësisht nga pozicioni që mund të marri dhe të rimandatohet si kryetari i bashkisë Tiranës, mund të sillin pushtet një forcë politike, një opozitë, e cila padyshim, siç ka ndodhur në 6 vjet të fundit, mund ndihmoj nga të gjitha pozicionet edhe kryetarin e bashkisë, edhe bashkinë e Tiranës për një cilësi jete më të lartë dhe kjo gjë është e provuar. Zoti Topi? Mendoj që nuk ka një eksperiencë të njëjtë kudo në botën demokratike. Unë mendoj që zoti Rama e ka prishur një herë kontratën me qytetarët. Ai nga kryetar bashkie që dihet që është një pozicion që të okupon ndjeshëm, sidomos me problemet që ka Tirana, ai e prishi këtë kontratë me qytetarët e Tiranës dhe ju drejtua institucionet të kryetarit të Partisë Socialiste. Kështu që unë do të kisha menduar që rikthimi në këtë kontratë të prishur mund t'i jap zotit Rama vetëm handikape dhe mjaft probleme. Kështu që nga kjo pikpamje e konsideroj si një dizavantazh të dukshëm. Zoti Minxhozi? Tani unë mendoj se Tirana na tregon që këto nuk janë zgjedhje lokale, por që janë zgjedhje praktikisht të përgjithshme, të veshur me një infrastrukturë lokale dhe një pekt lokal. Vetë kandidimi i kreut opozitës dhe i një ministri mjaft të rëndësishëm të qeverisë për bashkinë e kryeqytetit na e tregon këtë. Frika ime është se zoti Rama dhe zoti Olldashi do ta rimarrin konfliktin mes tyre aty ku e kanë lënë te komisioni parlamentari i kulturës. Dhe nëse ne shohim përsëri riciklimin e asaj gjuhë, realisht kjo fushat do të jetë shumë e egër dhe kam frikë se kjo fushat do të bëhet duke u votuar për kryeqytetin, por që të dy do të flasin i pari si kryetar partie dhe i dyti si ministri i brendshëm, sepse do të ftojnë pambarimisht parashikojnë njëri tjetrin lojë për të folur për rezultatet, dështimet e tjerë. Një dizavantazh zoti Rama shoh se në këtë lojë, në këtë votim ai po luan gjithçka faktikisht, nuk luan vetëm bashkinë, por këtë në mënyrë të kamufluar luan dhe zoti Berisha mbrapa, sepse të dyja palët, varësisht rezultatit që do dalë në 21 janar kur të jenë zgjedhjet, do dalin më të dobta ose më të forta në raport me agjendën e verës. Zoti Blushi, pika fundi dhe përmbledhjes dizavantazhet e zotit Olldashi. Dizavantazhi më i madh i zotit Olldashi është zoti Berisha, nuk diskutohet. Zoti Berisha mbetet dizavantazhi më i madh edhe ndoshta një nga figura politike që për shumë arsye, si vlen të shpjegoj, Tirana nuk e pranon. Dhe zoti Olldashi ka një problem të madh që ata që do shkojnë votojnë për zotin Olldashi, në fakt do shkojnë votojnë për zotin Berisha. Pra marzhi i ndryshimit është pothuajse zero. E kundër është e vërtet për zotin Rama. Mund mos jesh votues i Partisë Socialiste
shkon voton për Edi Ramën dhe po ju them zgjedhja e vitit 2003 ka pasur gati 20.000 vota më shumë se Partia Socialiste në atë kohë pushtet. Ndryshimi mes zotit Olldashi dhe votave të Partisë Demokratike besoj që do jetë shumë i vogël, ose zero, në fakt. Sigurisht që përpiqet, e tha dhe zoti Topi, ta marketojnë suksesin e rend. Po e themi gjë që ka një marsh spekulimi të lartë në këtë pikë. Sidomos kur vjen puna për ta ndjerë ndryshimin dhe cilësinë e rend në Tiranë. Tirana, natyrisht gjithë Shqipëria, po të paktën Tirana nuk ka qenë në vitet e fundit qytet, siç presupozohet që thonë, i kontrolluar nga bandat. Nuk kemi pasur probleme rendi në Tiranë. Nuk ka pasur njerëz që kanë pasur frikë dalin nga shtëpitë mas orës 10 natës si në vitin 96-97. Pra, ky është një problem dhe zoti Topi besoj ka ashtruar aktivitet politik si opozitar i denj, normal. Pra, ky instrument ekzekutiv i Ministrisë Rendit në kryesinë e zotit Olldashi nuk ka asnjë impakt në Tiranë. Zoti Olldashi nuk ka imazhin e një njeriu që ditë ndërtoi. Ka imazhin e një opozitari cinik, një njeriu i cili ka fituar në shijak me cinizëm, me forcë, është imponuar, njërin imazh ka sot si ministri i rendit, sigurisht Tirana besoj ka një elektorat pak të ndryshëm, Tirana dominohet nga një qytetari e cila kërkon cilësi, kërkon vizion, kërkon sens praktik, element cilit zoti Olldashi kanë munguar sepse nuk ka pasur mundësi në karrierën e vet, qoftë si ministri i rendit, tregoj që ditë ndërtoi, ditë komunikoi, ditë ketë vizion, din fundit të ketë një staturë e cila bashkon në funksionin e kryetarit bashkisë Tiranës, edhe atë që voton kundër, edhe atë që voton protiv. Zoti Topi. Shumë thjesht, zoti Berisha është sot kryeministër. Natyrisht ka qenë kryetari i koalicionit të djathtë, i cili fitoi zgjedhjet në korrikun e vitit kaluar, dhe me këte kryetar të koalicionit të djathtë, ne kemi fituar mazhorancën e deputetëve në Tiranë. Kështu që mendoj që nuk ka sens ajo çka zoti Blushi parashtroi për pozicionin e zotit Berisha. Mendoj që ky koalicion vazhdon të funksionojë. Edhe disa probleme që ka pasur i ka stabilizuar dhe unë mendoj që në këto zgjedhje ne do të futemi të formatuar në atë mënyrë, ndoshta edhe me shtesë nga partitë e tjera që nuk janë në koalicionin qeverisës. Për sa i përket të sigurisë në Tiranë, do të ishte absurditet të mos merren në konsiderat ato shifra në retrospektiv që Tirana për fat të keq ka pasur në kronikën e zezë. Në rast se sot në vitin 2006 ne gjykojmë për qetësinë e ushtrimit të aktivitetit jo vetëm në qendër, por edhe në periferi, secili në memorien e vet, pa dashur të përmend personazhe të jetës së zezë, e ka, domethënë në memorien e vet, që e kishte të pamundur të shkojë në sektor të ndryshëm, jo vetëm të qendrës, po sidomos në periferi, dhe kuptohet që kualiteti i jetës, ajo që ka të bëjë me sigurinë e jetës, ka një rritje të ndjeshme dhe këtë duhet ta pranojmë. Mos e diskutojmë se ky është një debat që do ecë më pas, po mund bëj një ndërhyrje të vogël. Vetëm sa më shumë shkurt. Duhet të kujtoj këtë gjë që në 3 korrik 2005 nuk ka fituar Partia Demokratike në Tiranë, kemi humbur ne. Dhe shifrat në matematik e majta, do të thotë PS, aleatët e vegjël dhe LSI, që si ishte aleatë joni në 3 korrik, janë gati 20.000 vota mbi PD. Po, zoti Topi. Këto bëjnë disa kalkulime mbi bazën e një informacioni që nuk ka ekzistuar. Pra është e kohë ti referohesh një formacioni i cili ka qenë i çmontuar. Dhe më po i them që edhe PD-ja ka pasur jashtë koalicionit të vet, edhe LZHK-n, edhe ju siguroj që tradicionalisht Tirana, aq më shumë sot me fluksin recent të ardhjeve demografike, është bërë një qytet mjaft heterogjen, dhe ju siguroj që
është një situatë e tillë e cila askush nuk mund ta parashikojë në mënyrë të qartë. Kështu që unë mendoj që fitoria e Partisë Demokratike në zgjedhjet politike të një viti më parë jep vetëm shanse e ripërsëritjes një fitore, sepse jemi shumë afër këtyre shifrave. Zoti Minxhozi? Unë do të fokusohesha shumë shkurt. Bushati që ta mbyll, po? Po, shumë shkurt në dy momente, cilat mund të ishin dizavantazhe zotit Olldashi. Zoti Olldashi vjen nga ekzekutivi, ka një përvojë administrative jo të gjatë dhe përballë zotit Ramës që ka 2 mandate në krye të bashkisë Tiranës dhe ka një numër, le të themi, arritjesh, ndryshimesh, suksesesh në krye të kësaj bashkie, ashtu siç opozita gjen tek ai shumë defekte, zoti Olldashi do duhet fokusohet më shumë tek vizioni i tij tek premtimet. Së dyti unë do të fokusohesha dhe tek elementi numerik, i cili është elementi i fshehur në këtë zgjedhje, do të gjykoja se prania e LSI-s tashmë në formacionin e opozitës dhe nëse do të abstragonim një moment konsumi natyrshëm që të sjell një vit e caj qeverisje dhe momenti i stinës dimrit, po mundohem t'i përfshiqet gjitha në një. Të gjitha këto janë një oponent tjetër i fshehur të cilën vetë Olldashi do ta ketë dhe PD-ja në Tiranë do të ketë vështirë ta kalkulojë. Zoti Bushati? Vetëm po më lejove doja të bëja një se është shumë e rëndësishme mendoj, nuk jam dakord me atë që tha zoti Blushi. Për një gjë, domethënë zoti Blushi tha kemi sjell, si të thuash, krye policin që ka kapur bandat kriminalet e tjerë, por Tirana nuk ka problem sigurie. Pra, nuk i duhet një polic për ta administruar, po e the me fjalë tjera. Absolutisht nuk jam dakord, sepse zoti Olldashi nuk shkon atje si krye polic. Nuk është administrimi i uniformave blu atuja që zoti Olldashi do sjell në këtë fushat, por është e kundërta, është një lloj përgjegjësie dhe moraliteti për të goditur krimin. Janë këto që do gjykohen dhe jo çështja që do ketë pak më shumë ajdut xhepash apo pak ajdut makinash në Tiranë. Është kjo çështja principale. Tani për dal ke defektet. Jam dakord me zotin Blushi atë që thotë. Janë 20.000 vota që në 3 korik e djatha i ka minus dhe unë jam i bindur që sfida e zotit Olldashi bëhet akoma më e madhe, po të mendojmë që në një vend si Shqipëria, me qindra mira probleme, edhe sikur shumë mirë të kishte qeverisur PD-ja, qeverisja të konsumon. Pra, në teori, ky 20.000 votësh bëhet më i madh pas një viti qeverisje. Dhe kjo është sfida që zoti Olldashi duhet të përcaktoj. Defekt tjetër është ai që tham, pra sa do jetë i aftë në një qytet që përveç militantizmit dhe individualitet, sa do jetë i aftë zoti Olldashi të krijojë profilin e tij duke dalë nga hija e zotit Berisha dhe në një farë mënyrë dhe e forcës politike që e kandidon. Kjo është një nga sfidat reale të zotit Olldashi. Në qoftë se ai do mbetet i identifikuar me figurën e kryeministrit dhe me atë të partisë të tip, për shembull, e di shpresun nga zoti Olldashi, të dali një ditë rrugëve Tiranës ose të japin konferencë shtype edhe me Spartak Ngjelen, që para 3 vjetësh ka bërë një fushat brillante për Partinë Demokratike në Tiranë. Dhe e fundit, që do jetë një test real për të, është koha kur pasi të shpallet data e zgjedhjeve, kur do dali përpara qytetarëve Tiranës dhe të bëjë aktin e fundit të lërë postin e ministrit të brendshëm. Nuk e obligon ligji, por e obligon morali dhe raporti që do krijoj me qytetarët dhe me votuesit. Mund të mbyll, po vetëm të lutem sepse jam lidhur me këtë të fundit që tha zoti Bushati, unë ju siguroj që zoti Olldashi i ka parametra dhe integritetin moral që të mos ketë probleme me qenin e tij ministër, natyrisht në momentin që do zyrtarizohet, ai do largohet nga ai pozicion, pra do dorëhiqet. Është zyrtare kjo deklaratë? Në momentin që zoti Olldashi do të zyrtarizohet, zoti Olldashi do të mbaj pozicionin e kandidatit dhe jo sikur se bëri zoti Rama në zgjedhjet e vitit 2000, që qëndroi deri në ditën e fundit të konstituimit si kryetar bashkie, ministri i kulturës. Pra këtu është diferenca e karakterëve dhe e dyta, në momentet e zgjedhjeve janë momente të rëndësishme psikologjike, në këtë lloj konflikti institucional midis pushtetit qendror dhe pushtetit vendor, për shkak të kapriçove të vazhdueshme të zotit Rama, njerëzit janë të prirur të largon këtij konflikti duke sinkronizuar, duke krijuar sinergjizëm, pra duke i dhënë
të djathtës pushtetin vendor që i ka munguar për 6 vitesh në Tiranë. Ta mbyllë atëherë po. Në para se dorë do kasim për ne natyrisht. Për mbyllje. Do do kisi për Bamirin, shumë mirë do bëni. Nëse e kuptuar do do kitani. Dua të them dy gjë që ka një ndryshim themelor mes dy kandidatëve. Zoti Rama është një garanci, zoti Olldashi është një eksperiment. Dhe mes një garancie dhe mes një eksperimenti, sigurisht që Tirana ka një elektorat relativisht pjekur, që gjithmonë ka votuar mirë, edhe në Trekorrik ka votuar mirë. Jam e bindur që Tirana ka votuar mirë dhe në Trekorrik. Ka një elektorat pjekur i cili do zgjedhi garancin para eksperimentit. Në kësutor. Zbesoj të Në pas saj unë besoj që do t'i dekoj protagonistëve dhe do të uroje që zoti Rama më së fundi të bëhet burr dhe të futet në debat me zotin Olldashi. Dhe kjo është një gjë që mbetet për të verifikuar në zhvillimet e fushatës. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë debat i cili ka qenë fokusuar në fushatën zgjedhore që duket se ka nisur tashmë dhe në përzgjedhjen e dy kandidatëve kryesor të forcave kryesore politike për qytetin e Tiranës. Do rishihemi përsëri të njëjtën e ardhshme në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim.